прийшов з кандидатації. Я вам секретар хотів, щоб ви після зашитали звідси. Андрюшем для того, де помилюся літ різниці. Ваш хай ми затримався Мустафен, і ці сади шкоятар літ різниці зашитали звідси. Друга міністр. Зотріоти. Друга місцевої політики це ще приз. Зотрі Джоні. Друга читав місце все. Я спав зотрі Гінколіта, тому що депутатів політики це посовець. Друга Хасус і та сама політика це Косово з Зотрі Мурати, Руарі Гакорі, амбасадор Рубіга з Косово, Зотрі Джамаль Мустафа, професус і амбасадор з Рубіга з Шипри, Зотрі Нахмед Байдарі, Руа Кретар, Кресі, Руа Бізнес, професус, медіа, Кандел Декресі, Матінема, Кандел Декресі, Кандел Декресі, Юрой Міса Алі на Кетерен, Лет Юрой Сексес, Дутон Дермах. Пан Рокоген, я калюю п'яден критерій кредитів для бізнесу шіпан зіце і цілі до контент про активітети до об'єктива кредитів для бізнесу шіпан. Дорогар міністр, поти. Дорогар шітар ідліс від Діаспорас. Амбасадар Євролігіс Шіпріс, амбасадар Курсус Детюре і Євролігіс Косовас, Курсус Детюре і Rëgëllis për qëndërijes, profesor sekretarit, diplomat, të ndëruar të Rëgëllis Kosovës, zonë o zëdri, të katsus të partive politike, afarist, të praneshëm, kënam të nësien që në emën të objekte të biznisë që ka në Zvicër, dhe në emën të personal, që përshëndes dhe që falimderoj për prezencën e juve. Sot, në këtë konferencë, do të mundohemi ne të kursemi, ma pak të flasmi, po fillojmë një fjali, nuk e di qëfar ndihimi do të ketë rrezja e hanës, kur është drita e diellit, është pequi, dhe ne do të kursemi, por do të mundohemi në pikat shkurta, të tregojmë për çështjen e rrjetit biznesit, aktivitetet dhe objektivat dhe synimet tona në të ardhme. Në këtë rrugëtim tregjeqar, rrjeti biznesi shqiptar në Zvicër është në rrugë të mirë, është në rrugë të mirë me ju së bashku, se pandimin e juj nuk keshmi mujtën me ardhën këtu sot ku jem, nuk jem dhe është knaqër, për punë që nga presin, ne sot në Zvicër mund të krenohemi se nëse 10.000 biznese janë të shqiptarve që janë i udhëheqin dhe kemë mendu të 10.000 biznese se si të fillojmë të krijojmë një klim, një politik tjetër gërët biznes të unifikohemi dhe të bashkëpunojmë në mes veti. Është knatësi dhe vërtet është edhe krenari me atë që ju keni arrit, që bizneset që njështë të tarë kanë arrit dhe besa që me punën, me kontributin kanë ndryshu edhe imazhin jonë për gjithësi. Rrjeti biznesit shqiptar në Zvicër punon në mënyrë vullnetare, është një kryesi dhe të cilën kanë treguar rezultat dhe imazh jashtëzakonisht të mirë në vendin helvetik, vendin e Zvicër, gjithashtu edhe shumica dhe tyne janë ata të cilën kanë investuar dhe në Kosovë. Objektiva tona janë që të njihemi me zvete dhe këtu kemë filluar të njoftohemi me zvete sa është jo dhe e drejtë që mediat zviserane thuje se krenohen me njërës të talë, kurse ne nuk njihme me zvete. Kemë filluar të njihme me zvete dhe kemë filluar etapër në dytë të bashkëpunojnë me zvete, kemë filluar të fillojnë aktivitetet tona në për kantone dhe të ju thamë sinqerisht që kem
aq biznese të shnosha dhe kem aq njerëz të vyshëm që me të vërtet po ndihen krenar dhe punën që e bëjmë me të vërtet na fascinojnë dhe na japin moral edhe më shumë. Në vazhdim aktiviteteve tona që kem filluar, jem duke shkuar në për kantone, të gjitha kantonet, mendojmë që deri në 8 orë, të gjitha kantonet dhe të përshien të zgjedhin nga një kryesi në kantone dhe që në 8 orë të mundohemi për këtyre kryesive të zgjedhemi një rjet, të zgjedhemi ata farista që vërtet meritojnë të jenë në vërtet në rjetin tonë. Unë dhe njëherë, ju falenderoj nga zemra, sa herë që ne kemi kërkuar nga ju, antarë të rjetit, në oko një përgjigjen pozitivisht, është një knatësi me punuar dhe të jepë një moral edhe më shumë, që në këtë drejtim pojnë edhe më shumë. Pastaj, objektiva tjetër është që të identifikohme, të njoftohme me zveti, të fuqizohme me zveti, dhe njëherë të kryojmë një klimë, politike të bërit biznis në grupe në shëshli aksionarët. Në këtë drejtim, kem shumë rezultate, kem rezultate shumë të knashme, që kanë filluar frytët e para të rjetit edhe në bashkëpunim në Zvicër, po njëtë në gjë e kemi në bashkëpunim edhe në Kosovë. Është knasi e malë që sot kam pas, kam po prej arkitektit, inxhinierve, shqiptar, ata të cilët kanë investuar shqiptar dhe të gjitha firmat shqiptare. Kjo është vërtet një kryevepër. Kjo është vërtet një knasi jashtëzakonisht e madhe. Edhe kjo është ajo që ne na ka dhënë atë vullnet që mos ndohemi nga objektivat që objektivat tona t'i realizojnë. Dë, objektivat tjetër që është, pasi që ne fillojmë, fuqizohemi, mendojmë që me këtë fuqizim do të mundohemi njëtën kohë të njëftohemi edhe me bizneset në Kosovë. E thamë para jush, pa e nga shkaluar, se në Kosovë, gjatë vizitës 3 vjeqare, që kem vizituar bizneset, kem aqë bizneset të mira, sa që vërtet janë në standartë atyres edhe evropiane edhe zviserane. Prandaj, kjo është objektiva tjetër e jona, që pasi që të fuqizohemi këtu, të fillojmë, të bashkëpunojmë edhe në Kosovë. Në Kosovë kem filluar në bashkëpunim, nuk mund të thamë që jemi ashtë të knaqë, po me gjithate kemi shku me hapa sigur, ka investime nga rjeti, nuk i kemi bon alash me bon publike, me qëllim që puna të tregon vërtet rezultat. Do të shihni një dit edhe këto investime të cilët jënë bon dhe i thamë sincerisht, sincerisht që kemi gjithë përkraje shumë malë. Sot ju kemi ftuar të jemi prezent që para jush të kemi edhe institucionet shtetërore të cilët jemi një partneritet i përbasht dhe kush shumë më mirë do të na njofton por në Kosovë cila është klima të bërit biznis qka në ofrojë institucionë shtetërorë, qka ka ndryshu për të mirën tonë, e sigurisht se ka shumë gjërat të cilat janë ndryshu, janë ma me një seriozitet shumë ma, edhe që ne epe dhe një vullnet edhe më shumë, që ne të jemi një halë e shtetit tonë, dhe në të ardhmen, ne të jemi ata zëdhënësat kryesor për çështje ekonomike. Nuk e di se kush dhe të banë të punën më të mirë të diplomacijës ekonomike se sa ne vetë rjeti apo ju bashkinvestus.
Kjo është ajo poenta kryesore që sot ju kemi ftu, jemi së bashku, do të mundohemi të bisedojmë, do të mundohemi që objektivat, rrët objektivat tona që përgjegjemi, por vitë gjitha unë e kam për obligim të ndërprej fjalimin tim për arsye se vërtet e kemi me nderë dhe ne kanë nderuar ministri pas gjithë agendës në gjeshur edhe të gjithë musafirët të ardhën enkas, i falenderoj edhe namën quj, edhe namën të rjetë i bizis shqiptar në Zvicër. Unë edhe njëherë, ju falenderoj juve që keni gjithë ku, edhe gjithë herë keni qenë në bashkëmën e ju. Falenderoj shumë. Falenderoj kryetar, zotë Mustafa, partneritet, bashkëpunim, rjetë i biznesi shqiptar është ka më vesh me rëndën bashkëpunimit me ambasadën e Republikës së Shqipërisë, me ambasadën e Republikës së Kosovës, me odën ekonomike të Kosovës, me odën ekonomike gjermane të Kosovës, me odën ekonomike amerikane. Partneritet kemi me Ministrinë e Shqipërisë, në atyre shtashtë dhe prezencën në këtë Ministrë Financës, dhe lanë që kemi partneritet dhe bashkëpunim. Natyrisht me parë në shkallu punën dhe kontributin e Ministrisë e Diasporës. Ja kalëm fjallë e Ministrë e Financës. Përshëndetje, mirë se keni ardhë. Zoti Ministër, Ministër të ardhë me pjesë të kapitale, me objektivin e qartë qështet financiare dhe në përdej, dhe për qështet të angazhimit të diasporës, të arjim të vetë të diasporës që e ka përdojnë të në bizneseve, për qështet të lehërën me tërë, që qeveria e Kosovës i ka miratu, i ka adaptu, dhe praktikisht është një pasëri, një aset i jërëzakonshëm që diasporës i afrohet për ta shkëzëm drejtë për drejtë për drejtë, dhe atërë ishte vëmë shtetë, po tërëra është rrëthë parë e atyre cilët investojë dhe prejnë e për me tërëra cilët biznesmenët ti njojë shumë a mirë se sa unë këtë nasë si një këmë. E këto është atyre ishte njëse diasporës cilët shpegoj atyre gjatë këtë është që ambasadë e Kosovës ka partneritet të mirë me një bashkëpunim të ngushtë me të punës dhe të ndërrisë me rritën e biznesit të Zvicër, një rjeti që ka bërë për pak kohë, ka bërë mjaftë shumë organizimin e të qasjet profesionale, biznesore, nga për diaspora dhe për vetimi. Ambasada e Kosovës janë mbështetje të forë të në boj, kemi diplomatik që sa ma mirë dhe sa ma mirë praktike të veprohet në këtë drejtim, ashtu si që kërkohet dima tash, dima dhe nevoja që ka Kosova për diasporës të kërkohet njës të investime dhe për parimit ekonomik që dhe në duhet për shpegaj praktikisht. Unë nuk dhe të zjatëm këtu, sepse me ndaj ne nuk dhe zjasëmi këtu shumë këtëmës, o flasë për tjerët, o flasë për tjerët e këtë njësë të diasporës të një, ma të të një nërë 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 të një shumë ndërëm që po e shumë që të ka disa që i njërë shumë ndërë që nuk i njërë dhe biznesmen edhe edhe Kosovarëshe që jetojnë punojnë në Zvicër që sa po falenderoj shumë rrjetin e biznesë edhe shqiptarë Zvicër se për ftesën edhe për një kritin dhe për organizimin edhe normalisht ta mësë duhet tohë këtu mësë duhet në Shqipëris edhe i mësë duhet që të tre ambasador shqiptarë Zvicër ku ka ma knetsia gjemirë që po takohemi kërë kemi bëha gjendë bashkë me rjetin e biznesëve, kemi mendu që në këtë takim që informojmë kryesisht për zhvillimit ekonomike dhe për mundësi këtë bëjt biznes. Kjo është pusha ime, tjera nuk e di. Këtu jam me ministrin e diasporës, bisedoni dhe zonat tjera, po unë do koncentrojë vetëm në pusha në pushën ekonomike. Në di që keni pasë takim edhe me ministrin e tregtisë, e këmi të Bajramin, cila është shumë e fokusuar në to
ato që është tjepo kësa e radhe barën para mund që më ardhë me diskutu me ju dhe me prezentu këto mundësit e biznesi që janë në Kosovë. Fjallën time do e organizojnë në dy pjesë, unë do flasë për zhvillimet ekonomike, pjesën e parë, ma ndë do flasë për mundësit e të bërët biznes, edhe do mundohemi të regu disa projekte konkrete ku ka mundësit të investohet, dhe ma ndë e në pjesën e dytë, e Kuran Maratit nga Departamentet e Sarit do prezentoj këtë produktin e rritë të letrave me vlerë për diasporët e edhe këti tash ka gjosë ma në detalit një endoj një inovacion që tash kryon një mundësi të mirë për qëtëtarë një diasporë, Kosovarë që janë diasporë, për biznesin diasporë për të ndimu zhvillimin ekonomik dhe një kësish për të investu një të tërë mjetër të tjurë. Endoj që është një mundësi tash e jazë akosh në pasë kontributit me dekore që keni dhënë në ndërtimin e shtetit tash të involvohin edhe në zhvillimin ekonomik të përëver. Ne kemi fillu këtë mandat qeverisës me një plan të mirë, me një strategi qartë se ka dëshuroj të shkojnë. Kemi fillimisht kemi dakordu brenda kretë koalicionit qeverisës, që është bukur i madhë dhe heterogen, por që jemi dakordu për reformat ekonomike që do t'i ndërmarin që atë katër. Kemi përru gjatë në programin qeverisës, edhe me kënësie të më që përpritet njën edhe për bizneseve, edhe për e partnerve tarë, zhvillimorë, që dhe banka dhëtërorë, fondë monetarë, komisionë evropiane, edhe banka dhe tjerë. Pas kësaj, ne kemi përgatit një strategi kontarë, për vëzhvillim që tash në njërë specifike i përcaktot dhe tyrat e punës të ministrive për kace dhe të zyrtarëve që duhet të ndërmarë. U mendoj që rezultatet e parë, këtë që shumë mira, besoj që kemi kryu një klimë krejt tjetër të përsetimit në të bërit biznes në anketat që i kryin zakonisht banka votërore, të bëjt që besushmeria partnerve të tëmparë, besushmeria biznesë për kushtet të bërit biznes në Kosovë për rritën, njerëzit biznesët i besojnë, ju besojnë tash më shumë institucioneve të Kosovës. Kemi mundu me promovuar qasit që është parashikueshmëri e veprimeve, pra me di bizneset që qarë mund të presin e 4 vitet ashtë, me 8 vitet ashtë, nësaj përket politika dhe fiskale, politika dhe monetare, politika dhe tregtare dhe politika dhe të tjera. Ne kemi bëhë qartë gjatë këti mandatit, nuk do e rrisim taksat. Do mundohemi që zhvogëllojmë informalitetin, të rrisim shtetin të gjohë, të forcojmë konkurencen, këto e në parimet e qeverisës ekonomike në përgjësi. Rezultatet e para janë, ta shumë janë subjektiv, se të vetë jam në këtë proces, po vërdet janë impresiv. Për shkak zhvillimeve politike, ekonomike, krizës në Evropë, gjitha ndej, në vitin 2013-2014, një rritë ekonomike ka qenë 1.2% në 2014, ka shku në 3.6% në 2015, që është datë 3 fish më mëse sa një vjetë më përpare. E mira e kësaj rritë ekonomike është për herë parë ka arë në sektorit privat, jo nga investimin publikë. Është një vjetësimi përgjithshëm, profesional i ekspertë që nëse zhvillimi ekonomik, pra krimi vele të reja punës, vjen nga sektorit publik, a zhvillimi ekonomik nuk është një qëndrushëm, sepse në momentit që vjen investimin publikë, vjen edhe zhvillimi ekonomik. Dhe ka që tash, këtë zhvillimi ekonomik që përgjohet, vjen nga kod blenë të dujtës nga sektorit privat. Në sistemin financiar, dhe fletë e kolonin, pak në gjërësish me vërë, është kritu stabilitet të kukur i manë, kanë ra në normat të interese për hëtë parë një nivellin në shqiprorë, si dhe në kukë 6-7%, nëse 5% nëse ka kolateral të mirë nga biznesi për të marë në kredit. Kredit e këqia kanë ra prej 8-9% kanë ra në 5.8-6%, që është indikator i bërë biznes, i timeve që nëzjeri me kemi arrit që në sektor informatik, dhe në sektor informatik, të kryon dhe atyri të nëmërët 80.000 vendet të rejat punës. Të ndonat të trusit pensionat që i raporton gjithë muaj njëzit e rritë që të rrënda trusit. Kjo normalisht në përsemi atushme, në kemi sotë publikun në normë e papërësis nga Agencioni Statistika dhe në rrëmë 32%. Normalisht që nuk e merë shumë parasysh punësimin informatik, por me në kërën farë kemi mëri që të absorbojmë spakën nëmën e atyre trive që vinë gjithë vetë në tregun e posës. Tek politika të atimore dhe flasë më gjërësisht në prezentimin kur të fillojnë.
kemi ndru komplet sistemin patimor, e kemi fillu reforma që kanë që modernisme qeverin panë prake, duke përshkallzu të vëshën, edhe duke heq komplet të vëshën, edhe dogonë komplet prej, në qita makinerit dhe produkt të venonë. Por dhe kjo në të kanë kuptu që mes anarish për 26% janë njëru investime që ndodhi më tek financat publike, me do kemi rritë besushmëri, kemi stabilizuar, kemi bazë sa vendime të fështira dhe vitit 2014, cilat ne kemi trashëgu, kemi bazë sa vendime tjera dhe vitit 2015 për rritjet asistencë sociale, për rritjet përvojse, pakesa për shkak të përvojse, si vjetë kemi rritjet dhe pensionet për 42.000 pensionistë kontribuzantë shkrejtë, to janë kosto financiare për buxhetin e rëndë, cilat jemi mundu që edhe për mes rritjes tyra, edhe për mes kursimeve, ti përbalojnë pa një tronditje në buxhetin e shtetë. Dhe kjo shumë e rëndësishme sepse kjo na ka mundësu që ne vazhdojmë me gjitha projektet kapitale që kanë vazhdu, që kanë që janë njësë në qeverinë e kaluar pas një problem në dinamikën e tyre. Dhe ato projekte janë të rëndësishme sepse ndikojnë drejtë për drejtë në ekonomi, vetëm investimin në autostradë është rreth 150 milion investim brenda vitit, që gjeneron diku 3-4 mijë vende pune i mbarë konstant në qarkullë, plus firmat e vogla vendore që janë indra në këtë projekt në për fushat e. Në fushën e prokurimit publik, kemi fillu me prokurimin elektronik. Për informatin e juj, ne kemi edhe 700 milion euro, mbi 700 milion euro në baza vjetore që i prokuron qeveria për mes tenderimeve. Për mes kësaj ne kemi mundësu që të maksimalizojnë transparencën në këtë proces, për të sigurun që punën e meraj që është me lirë, edhe që i pëtëson për të neqë që farë do diskrecionit të zyrparët në ndryshme që punojme për departamentin prokurimit në e njëqë nësa organizatë përgjëtorë që i kemi në barë. Si vjetë e kemi bëtë qarë që do punojmë shumë në zgubimin e informalitetit e ekonomi. Problemin më të masë sot që kemi në ekonomi, kemi informalitetit. Vlerësimet tregojnë që mbi 30% aktivitetet ekonomik është informal, pra është zezë aktivitet që nuk, për nuk pagun të ati. Ta shkjo në adëtën bugjetin e shtetit për një 300 milion euro brenda vitit, që nuk arrejnë të pledhe, për shkak se njerëzit biznesi se raportojnë biznes. Por nuk është kjo, dami e vetëm që i bëhet brend, dami vjetë kërësisht nga jo që kryon disparitet me biznesve, pra kryon të konkurence, patrejte mes nëse biznesët, ato që nuk pagun të ati normalisht ka rinjë të shesim dhe Kosovën tjo dhe nëzjerë nga prejmo biznesët që janë më kretinë. Kemi fillu një reform substancial në bashkimin e administratës statimore dhe administratës doganore, si hapi parë drejt në gledis të dëshërës në talë në brenda venë. Ata që bëjnë biznes në Kosovën e di që e në kufirë gledin të dëshërë. Për arsye nga për të ndryshme se të është më letë me mlevë dhe të vëshën sa më finë e mundi. Dhe po më ndohë që të kryon një sinergji, me vojshën me së kjo e dytë agencionë dhe të fillojnë mandetja për një 2-3 vitë e mbjerë dhe të vëshën së përnë. Dhe kjo besoj dhe jetë një letësim një madhë për biznes. Tani, nëse bjerëm, kisha kalu në prezentimin. I kam përgatit njësa slajde që të pasë më letë në cilë të që kam në plantë pa do flasë kërësysh për mundësi për investime në Kosovë, dhe një pas shkryt përgjithshme dhe mandetë të flasë në detalë për njësa projekte konkrete që e biznese që janë prezente sot të këta kemë mund të marë informatët më detalë mandetë nga Ministria të Fis ose nga institucionet e tjera. Kjo është prezentim standard, unë nuk më ndalim në të pjesë që janë përgjithshme, përveç që babin tjetër. Ju them që me këto investime që kemi bërë në dy autostrada, këto për Shqipëri dhe Tashkë për Shkup, ne gati e kemi shkurtu në minimum distancën e tregut Kosovës me tregjet në Evropë, afërsia me portin Selaniku, me portin Durrësit, me portet tjera, të të bëhet pa përfitur, në për tri orje nga Prishtina në Durrësit, kjo ka edhe për kohën, edhe për kostën e biznesëve që kanë mërgën e trektare në Kosovën edhe në regionin. Sa i përket regjimit trektar,
ndoj puna më e madhe që është bërë në këto vitet e fundit është në nënshkrimi i marrëveshjes për stabilizim asocial. Në të kohë të vitit kaluar, edhe hyrë në përgjimin 1 prill të këtij viti. Ky është hapi i parë i Kosovës, i shtetit Kosovës dhe ekonomisë Kosovës në vej. Implikimet politike të përnare me ato, implikimet ekonomike janë shumë të mëdha, sepse ka krijuar stabilitetin e nevojshëm në zhvillimin ekonomik të vend. Dihet se ka të shkojë ekonomia e Kosovës. Pra bizneset e kanë qartë, dhe investitorët ujtë kanë qartë që herë do kur kjo ekonomi do integrohet në vej. Për para kësaj ne kemi një marrëveshje me CEFTA-n për traktim të lirë me vendet e regionit që nuk janë pjesë të BE-s, një trajt për 21 miliard banorëve me 0% të vonë. Kemi preferenca, disa për ju mund të dini këto, trektare me Shëgam, Japoninë dhe me Norvegjin, dhe ka plot vendet me cilat kemi në nshkru marrëveshje për traktim të lirë. Në përgjithësi, kushtet e bëjnë biznes janë përmirësuar shumë. Dhe të me kënësi që rëndimi i Kosovës në të listën dhe fontarës e për të kushtë të dojë biznes është duke përmisu vazhdimisht tani jemi në vendin e 46. Dhe këtu hymë ato procedurat për registrin biznes, sa shpetë registroni biznes, sa shpetë mbyllë biznes, transferi kronës, pagesa taksave, trektia, tjera, pa sa letë është të bo biznes në Kosovë. Për shkak të aplikimit tani do të rrëfyre të informatizimit plot të proceseve, ka të poheqe qëfar do mundësi e diskrecionin që mund të përdojë zyrtarë të atimur të aftit proceseve, dhe ju mund të registrojnë, të ndryllë në biznesin online, pas një kosto, pa prit në radhë, pa pas asë një problem në këtë aplikimit. Tek meditacioni dhe marveshjet, ne jemi vend që po aspirojnë të integrojnë në vaksinë europiane. Kredit legislacionë johën është pothuajse i harmonizuar me legislacionën e dhe tash pas në shkrimit të marrëveshjes së stabilizimit asocial, tash kemi edhe afate kohore të cilëve ne duhet të harmonizojmë çdo legjislatorë në vore, çdo akt normativ që rregullon cilën do fush në Kosovë, në veçantinë në fushën e tjere. Ne ju ofrojmë investitorëve tuaj trajtim plotësisht të barabartë me investitorët e tuaj. Si një biznes në Kosovë, si një biznes që vjen nga Zvicra dhe Gjermania për të investu në Kosovë. Nisoj të trajtoj sa përsa përket procedurave ose taksat që duhet të paguj edhe që është tjere të tjera. Kemi këtë marrëveshje dy pashë në vendet ndryshme për mbrojtjet investimeve, mund të transferohen lirëshën fondet nga Kosovë, fitimet pra që kërionë, Kosovë mund të transferohen e vendet për nga vinë ato biznesë. Kemi zero të atim në dividen, lirëshën mund të tërheqet kurdo ka biznesi pas një përndjesë. Tani janë me kompletime dhe nga për kapastrin dhe për pronën qështja e ndërimit të pronësis e patun shmëri dhe rektis në patun shmëri. Êshtë në rrugë për shumë edhe është bunit proces. Një biznes për shumë persona një të i evapishë. Tek reformat fiskale që bje brenda fushës të njësrisë finansave, ne kemi të duhur reformat e filluara me herët, kemë bërë përshkallëzimin e TVSH-s, edhe kemi vendosë, kemi heqë komplet TVSH në importë të makinerive, produse, të lëmë dhe të parë dhe të fajisje dhe teknologjisë informatikë. Kemi dashë të arritë bëjtë linje me këtë reformë. Para, përshkak të gjenës ekonomike dhe përshkak të varëtërisa kemi, e kemi ullë TVSH, kemi përgjismu praktikisht TVSH, nga 16% e 8% për produktet elementare që konsumojnë kryesisht familjet me të ardhura, mes në ardhura, me të ardhura të produkte. Edhe rezultatet janë signifikante, pavarësisht për dështimeve që po pasurën personalisht i ndëqërë. Që është letu shpor të konsumatorin, dhe kjo normalisht e rritë kërkesën agregatën në rrë. Ndërkohë në anën tjetër kemi promovu shqedimin ekonomik, duke heqë të rëshën nga importi, madhurime, i gjitha landet marrë të pasin për jashtë. Edhe i teknologjisë informatikë, sepse është një sektor që me të madhë në ndullu të zëgjërot në Kosovë. Tatimin e dividend e kemi bajt, e në zero, kemi pas kërkesat të ndryshme që dëndosën një taks në dividend pra në të që të heqin biznesët dhe kompanit, pronar nga kompanit. Por, kam vizotur që ndërimi edhe në parlament, kërë ndru këtë ligjit e partës fiskale që duhet vazhdojnë
e di evidenza errore per me. Come che si fa che ne fa il mio promesso sai pacco visuale che mi sovvenzionu in destina. Cosa la mia dobbava nata mi ha pensato a tasi more, per voi c'è già statori mi dica lua, una figura applicata pacco nelle fiscale, ne che mi impiego 33 milioni euro da pacco tatime, si risultati pacco fiscale. Pa che mi sovvenzionu per 33 milioni euro in destina c'è candola. Tani che mi avanzò il sistema da dando domanda da amministrare poi montani da città tanti nel mondo declarò da mondo pagual online pa posso poi assegnare ci con il per sportiere da amministrare sta in ora se fa tek reforma strutturale per me di sopra e per shkurtë për mëna mënyrë të prokurimin e centralizuar, një, edhe prokurimin elektronik janë dy çështje që dy reforma substanciale që janë programet mëlle nga Banka Botërore dhe nga Fondi Monetar Ndërkombëtar. Me aplikimin e prokurimit centralizuar ne kemi arritë kurse po kur shumë mjetë të zbuqetë, po vazhdojnë, po mendojnë të vazhdojnë në putin tërkohë që me prokurimit elektronike ne presim që të mbyllim atë shkaktarin se nëzën kryesor të perceptimit negativ që ka qenë përsetimin e nga të të qytë pavë dhe bizneseve ka shi sektorit. Një ndryshim të madhë që kemi bërë me financët publike është futja në ditin për menaqimin e financët publike të asaj që sërë njësi klauzor e investimeve, në cilin kemi mundësu që qeveria të rrëth 400 milion euro borgë në 4 vitë të ashme, tek institucionet financiare dhe kontarë me norma të ullë të interesit me kushte shumë të leverdishme, për të investu vetëm në projekte kapitale, në projekte kapitale që kanë dikim në zhvillim ekonomik. Dhe përmendit njësa e kjyre pak në vëndë. E kemi themelu dhe këto detash këto javë të punës jemi duke funksionalizu plëtsisht fondin kosovar për sigurimin e kredive, me cilin përmes një fondi për rrëth 18 milion euro me kontribut të donatorëve dhe të buqetit, ne po planifikojmë të marim për si për rrëth 50% të riskut të ndërmarit e kërë kërë ato marim kredi nga banka. Për që mundësu banka dhe që më letë të shojnë kredi bizneseve të bokë. Kosovë janë dikur 95% bizneset të bokë dhe të mesëna, e 3-4 kontorë dhe ndjetë kontorë. Për mes kësaj, ne planifikojmë që të dyfishojmë, të rrëfishojmë kredi që të shojnë nga bankat për këtë sektorë të nësishmë të ekonomisë. Jemi në finalizim të ligjit për investime strategi, unë shpresër shumë që do të përkran nga depozitës në kuvenë në Kosovës, në lezimin e qësë të i ka kërë të posë të gjitha të kërësë të rëmës. Kërë ligjë nga mundësot që ne ty në negociatën, kërësish me investitorët në lejë, kur kanë për qëllim të investojnë 10, 20, 30 milion e në kryojnë drejt për drejtë, për mes një komisioni qeveritarë, edhe me pjesmanit dhe parlamentit, për negocu se cilat kushtë mund t'i ofërë shteti për atë investim që përë. Sa përket taksave, unë e them me knasi që i kemi më të favorshme në rajon. Jemë më turta në rajon, u ka më turta në rajon. I di një sa i keni taksa në Zvicër ju që bërë një biznesë, se të këtëm për tërës. Tatimin të ardhurat e kërshuralë është vetëm 10%, 10% tatim që kemë. Në të ardhurat personale është progresiv, nga 0 për të ardhurat, ku bëjnë 10% e maksit. Kontributit pensionat që bjenë në tek konzënsi është 5%, 5% që pa duhet nga kontrolë. Kosta energjisë për shumë ujtë krasu me kostën që pa duhet në region edhe në Evropë. Paga mesatare është 300 euro, po ta shumë kam dilema dhe për i diskutimi që bëma herë se kur e krasën këtë pagë me produktivitetin e punëtorë, sa mund të mirë dhe është e vogël, apo e latë është e që është i kjede. Po në krasimet regionale, të pohy me krasu me vendës në BEJ dhe Zhvizë në qatë tipo, në krasimet regionale ne qëndrojmë mjatë një. Ka pas një përsetim si për Maqedonia, po kryon një ambjet shumë atë përvërshën për biznes, por rezultatet atje i di një shfarje problem që shkaktur për mes përdurimit të diskresionit shumë madhë të rëtarën publik në negocim të projekteve që kanë implikime ekonomike. Ne jemi ekonomike tregutive, të lejohet të funksionoj në bashkia private, duke me ndo disa regula elementarës e si duhet për asilë.
ne kemi pas një dyfishim të investimeve të jashtme gjatë viteve të kaluara, për shkak të atyre politikave, besojmë, për shkak të politikave që përmendëm në fillim, pra është krijuar një stabilitet politik dhe stabilitet ekonomik në vend, është krijuar një parashikueshmëri ekonomike në vend, dhe kjo ka mundësuar që prej 152 milion investimi të jashtme që kemi pas në 2014, të dyfishojmë që të kemi 320 milion në vitin 2015. Prej grafikonit e shemi që Zvitra është 3-4 vendet e parë se përket shumë mëse investime në tjashtë në Kosovë. E tash, një një fatë shqetsum me strukturën e investime në tjashtë. Sepse ende pjesa më madhe investime në shkua në papunë shkori, cila është investim normalisht. I rëndësishëm, por që nuk kryon ato efektet multiplikuse në ekonomi për cilat njemi të interesum, pra në dojnë të vendet të rejat punës. Ndërtimtaria është të nësishme, pa dyshim, por prapë është kapital që nuk gjeneron vendet punët. Për te ndërtimit nuk gjeneron më të vendet punët. Njemi të interesum që të rrisit pjesën e prodhimit e cilat ashtë është vetëm dëmbet është. Pra 12% të apinë e 320 milion dhe që i patë në vitin 2015 janë në prodhë. Për mes kjurë politika më në pres që qatë dhe këti një 2016 punëtje të rritët pjesë marri e prodhimit të ansierëm si sektorin kërësorë të investime në të jashtë. Më tuti unë do flasë shkurt për disa sektorë kyqë të ekonomisë, që besoj do i gjenë me interes ata që drejt njërën në biznes, për teknologi informatike, për agrobiznesit, për minier, për energji, shkurt për tekstilin edhe për punimin e të mund fund, për përreqin e brezovicës që vitet me. Sa përket teknologjisë informatike, po bëtë sektorin më atraktiv për të rritë. Kjo është një sektor që është duke zgjeru në këtë botën, veçanti në Kosovë, është impresive sa shumë ka dëpërtu internetin edhe përdorimi teknologjisë informative të tri. 76.6% e qytetarëve të Kosovës përdorin, mesatarë përdorin internet dhe pajisit të teknologjisë informative. Nëse i marrim vetëm për moshat e reja, 16.5% dhe 35.4%, kjo shkon në 90-95%. Kjo është një potencial jashtëzakonshëm për funksion të tri. Dhe rezultate ne kemi fillu me i parë. Ka plët firma ndërvumtare që tani bëjnë ato që quhet outsourcing, pra i dërgojnë kryerin e shërbimeve në Kosovë, përgatitjen e softverëve të ndryshëm. Pra ne me të madhe kemi fillu të rrisim eksportet tona jo si madh, por si eksport të shërbimeve që kryen në Kosovë. Normalisht të rëndësishme jena dhe to call center që po shumë, pra që në thirrjeve ku kryen shërbimeve në Kosovë, pa ato nuk është kryon shumë vlerë shtuar dhe nuk është kërkojnë një ekspertizë madhe, nuk sjellin shumë. Po tash me të madhe kanë fillu të kryen shërbime, solver të ndryshme, aplikacionet të ndryshme, ose shërbime për kompani të nda nga ekspert që në Kosovë që me të madhe jenë duke të konsolidur në të regu regjinal që edhe me të rëveqesh. Tek agrobiznesi, ju e njëni të rejnim fajsa një dhe unë nuk të rëllohëm shumë në këtë. Unë si ekonomist duhet të them që agrobiznesi nuk është një sektor me cilin Kosova mund të bëjë konkurencë firmave të mëdha Slovenisë, Zvicrës, Hungarisë dhe firmave të tjera. Por është shumë atraktiv për zëvendësu importin e madh produkte bujqësore që kemi. Unë për të rëgoj statistika, në bazë arbitore, ne importojmë rreth 600 milion euro madhra është produkte ushqimore, nga më të ndryshme, për cila unë jam i bindur që për 2-3 vjetë në politika e mbështetjes e bujqësisë që vëllën që tash, për 2-3 vjetë ne mund të përgjysmojmë importin e produkteve bujqësore. Keri mjaftë resurse për të pas një prodhimi bujqësore në mosë madhe është i lidhur me lokalitetin, pra produkte bujqësore prodhore dhe konsumore në lokalitetin. Pjesëmarrja e bujqësisë në brutoproduktin e vendit si në dikur është 13%, po këtë janë vetëm statistika zyrtare. Ne i dimë që kjo mund të shkojë deri në 30-35%, nëse merret për prodhimi familjar, që nuk prodhimi dhe konsumi familjar që nuk shkojnë para përmes tek.
jemi duke vazhdu një politik shumë generoze në bujqësi për mes grantëve dhe subvencionëve. Gjitho investim që ndodhë në bujqësi, sidomos në ferma, ne mbulojmë 50% si qëtë. Kur zdo që bëtë, qëfar bëlloj investim? Ne mbulojmë gjysmën ati. Në bazën jetore, ne japim grantët një një 23 milion euro, që i vje që ndodhën një porrët 44-45 milion euro investime në normalisht këto nuk jenë qërti që japin efekte me njëherë, pra ngritja të mishtëve ose fermave, në përshë me njëherë zëvëndësën atë importin e matë produkte bujësore që e përmënë. Sektor tjetër më rëndësi janë minjerat, burimet natyrore të Kosovës nuk do të dohëm në të sepse nuk jam e ekspertë, nuk i dohëm. Mirë po, në basë të studimet fizibilitetet që jenë bënë për disa prej minjerat, të regojnë që përbërja e mineraleve është si përqindje, e që zjerët është shumë e lartë dhe se rezultat disa prej minjerave mund të bëhen rentabile me njëherë nëse arritë të tërheqin investimet të edukur. Tek energjia, pas adresimit të forcimit shtetit ligjor, efikasitet e institucioneve, funksionimit gjykatave, tjera, tash ka dalë pa si problemin kërësore i zhvillimit ekonomik. Pra, pa mjaftueshmëria furnizimit me energji dhe jo stabilitetin e të drejtim. Ne po mundohemi të krijojmë ato që quhet treg regional i energjisë, pra të integrohemi me Shqipërinë dhe me vendet tjera për furnizim e energji, po duket që zgjidhja vetëm është krijimi i kapacitetet dhe nevojshme vendore që në çdo moment pas furnizim mjaftueshëm për ekonominë të drejtim. I jemi duke zhvillu këtë projektin e matë të Kosovës 3. Bisedat janë në finale me këtë kompani Amerikanë, në shpresë shumë që të përmbyllët me sukses, që dhe mas 3-4 vite ne kemi furnizim stabil me energji elektrike. Po aje që për mu si Ministrë Finansë është të nësishë për që ky investim që është komplet privat, do sjellë në ekonomi rrëmë 1 miliard euro investimi drejt për vetë i jashtëm, plus janë efektet multiplikuse në ekonomi për 3-4 vite gjatë kohës sa këtë sektorë. Me duke një sektor interesant që po zhvillohet me të mëndë, është përpunimi drurit, prodhimi mobiljeve dhe pajisjeve tjera nga drurit. Në parkën i biznesit, nëse që sa të rrugën më ta keni vizituma, që janë disa kompani shumë interesante që merën me këtë vendari dhe kanalin që të ofrojnë të shesin në përvendet të bejës në Zvicër, në Gjermani, gjithka mobilje me dizajnë moderne, si pas kërkesave të tregun, që është një aftë i sofistikur në Zvicër. Tek turizmi, nuk po një detalë përveç që të prezentojtë para juve këtë projektin e Brezovicës, praf edhe me kompani që ka konkuru për ndërtu këtë resort turistik. Jemi në fazët finale, është një investim që kujtet e nëbi 400 milion euro për 4 kreditët e mund. E është në pres shumë që të arhin të apërndyllin së shpeti biseda të këtë. Janë disa investime në sektorin publik, cilat të dëshërën të bëjtë të tipëra para ju, dhe përmendëm e atë klauzolin e investimeve, në cilin e kemi mundësu që për 4 vite të ashtë me të yjtë e kredin dërkëntarë për vetë 400 milion euro. Dhe për kompanit të ndha, përse është në këtë sa të tima, që merën me infrastrukturë, me vetimtari, është një mundësi i jashtëzakonshëm për të involvu në ndërtimin e këtyre projekteve. Janë disa linje e korridore që pritën të hyjnë dhe të financohet për mes sa këtë zonë, është ndërtimi disa rrugëve, i autostradës për shtimi e mërtarë, i rrugës shtimi e Ferizaj Qitan, i rrugëve e Renari Keqa, po për i zrenë autostradën për shtimi Qitan të rrugëve dhe disa rrugëve. Në sektorin privat shkur dhe i përmendit disa projekte që besoj që janë me interes për disa për tjesë matë të plus. Investimin e parkun teknologjik në shtime, i cilë është kompletu dhe është bëj njët me parkun
që është në Drenas, që ne kemi, falë, është bënë historie suksesit. Praktikisht e në bi 34 kompanijë vendosër në atë partë me Drenasit, tani po planifikojmë të ndërtojmë dhe pjesën tjetër, në anën tjetër të rrungës me një kredi për mes vergjit, po kjo lështimje është gjithashtu i kompletu dhe procedurët e në gatshëm për ato që kanë interes që, të marrin tokë në, Shkodrë. Në vijim, unë i kam zonat konkrete për sistemi këtyre projekteve për këtë parkë në, shtimi. Kemi zonat sa lartë është nga Prishtina, nga autostrada, nga një kudovë dhe tjerë, dhe kushtet baselave mund të me, me tokë në këtë parkë. Është vetëm 10 euro që ra për arë në vitë që i përduhet komunës së shtimi dhe asë një për tokë që mund të me tokë. Një sektor tjetër i teknologjisë informatike që ne përmenda më herët nuk po ndalëm të këtë. Një projekt interesant që në shpejt e do nëzirëm në për të kërku interesim nga bizneset është boksitet e Kosovës në slajdin tjetër është e një kështë. Atë është të thashë më herët përqindja të cehës këto është shumë e lardhë, është mjaft rentabile pra ata që kanë e interes me shumë pak mjetë pritë të revitalizohen. Pashtë me agencionin e privatizimit, jemi duke i përgatitur koncept dokumentës së rëfësënimet e para fizibilitetet për bërë të mundur që bizneset të në këtë në këtë në këtë. Një projekt propozim që është përgatitur nga Ministria e Drejtësisë është për shërbime spitalore private. Në baza vjetore, ne shëndojmë bërëmishë në të euro në shëndetësi. Një pjesë e konsiderushme e këti 180 milion që është vije në shkollë e sektorit privat. Të është një mundësi e mirë për ata që, janë brenda këti në sektorit. Një projekt propozim tjetër shumë interesant është Sharm Prodhini. Këto kemi të përgatitur në studimin e fizibilitetit nga Ministria e Tregtisë, e kemi bërë publik pra një 4-5 muajve, janë mbi 23.000 hektarë tokë, është në fakt në dërmore shëqërora në hershme, shatë prodhimi që ka qenë dërmët më dhatë në, kohë. Janë 19.000 hektarë kolosa, 130 hektarë kolosa tullëta, janë 400 hektarë të yje, janë 250 hektarë tullë i fungërë, pra është konglomerat i disa sektore që komplementojnë në në bujësi, në turizm, prodhim të energjisë, sepse ka ujtë nga qushëm e atë, pjesë. Unë ju falenderoj për vëmendjen, unë mendova që shumë të mirë të shkojnë për këto projekte, që të shfarë interesim të ma specifik për përmëndjen për qëtë projekte, ma ose për një qëtë tjetër që në kalove në prezentet, në përmësi në të padrojnë në diskutime në mërë. Përmëndjen. Një falenderim të veçan doa të të ndjekoj Radio Trezor Sur Ljubljiu, për përcjell dhe gjithë aktivitetin që e bën Rjeti Biznesi Shqiptar i Zisë në pyrë me Zotë Rusli dhe gazetarën e mirë njohër të Hasan Cilini. Mirë si ka orë zonja Shukria Ramadan, i përmëndet shumë. Atërë, kemi të akurdum dhe me, Zotë Rimorat në të atoj pak në shumë në agendës, në ndumë që të kërëmë të fjallë në mësisë i diasporës, ka ne Rjeti Biznesi Shqiptar i Zisë në shumë të duke që investirë diasporës Rjetë në biznesi që ka në zicë e kamar si model, ka për të nëzimë në sa në marë nusë të tukësor, aty ku jetojnë dhe dhe përkontojnë shqiptarët dhe performojnë dhe biznesi të tyre. Pra sa kemi rjetë në biznesi dhe kjo batë në marë nusë të tukësor. Pa ndër në misi e jasporës, pa ndër për përshkime dhe për në tuaj të cimë e kemi dhe. Pra atë janë në të kanëm shqiptarë komunisit, agim kodet, apërndyshe, dhe pëtet në rjetë në biznesi. Faleminderit shumë. Nderuari kryetari i Rrjetit të Bizneseve Shqiptare në Zvicër, faleminderit për festën dhe për këtë angazhim për organizimin e kësaj ngjarje. Nderuar ministër Hoti, diplomat, nderuar, përfaqësues konsuli, përgjithësi përfaqësues bizneseve, profesionistë bashkëadetar. Është e qartë që diaspora përbën një fuqi të madhe, madje është më e madhe se shumë njerëz mund ta marrin me vete. Zakonisht kur flasim për raportin sidomos ekonomike financiare në gjithë diasporës dhe Kosovës, përmendën 700 milion euro të hyra që vinë nga diaspora në formë të emitencave dhe përdojë përmendën 70 milion euro
që vinë në fund të investimeve të ndryshme. Por, a është kjo, a reflekton kjo vërtet fuqinë e diasporës sonë me mbarë botën? Unë konsideroj që këto shifra janë shumë largë potencialit vërtet të diasporës. Këto, përkundër faktit që ka një impakt shumë të madhë në zhvillimin e vendit tonë, ndikojnë jashtëzakonisht shumë në menaxhimin e situatave të ndryshme, duke nisur nga ato familjare deri te ato shtetërore, megjithatë nuk janë reflektim i potencialit të vërtetë. Dua të përmend këtu një vlerësim që është bërë nga udhëheqësit e bursës së Stambollit sa përket potencialit të diasporës, dhe ata thonë që janë rreth 80 miliard euro potencial investimet të shqiptarëve të diasporës. Potencial për investime, do të thotë shkuala jo pasuri, po potencial për investime. Dhe kjo është një shumë jashtëzakonisht e madhe, e cila realisht për momentin është në një farë mënyre e fjetur, jo efekti saj, rezonimi saj është i pjesëshëm dhe sporadik. Mirë po, për ta vënë lëvizje këtë, unë konsideroj që duhet të ndërmirën hapa konkret edhe prej institucioneve tona, duhet të gjinden mekanizma adekuat për mobilizimin e kësaj forse e këti potenciali. Nuk është qeveria Kosovës nuk ka bërë asgjë në këtë drejtim, dhe në këtë drejtim konkretisht është bërë me projektin, me implementimin e projektit të rritëzimit. Ky projekt ka filluar më herët, në 3 vjetë e përmendë vetëm rreti bizneseve në Zvicër, dhe deri sot janë krijuar 23 rrjete në mbarë botën, dhe gjithashtu është formuar rrjeti global i bizneseve si koordinator i gjitha këtyre. Ka storjet mjaftueshme të suksesit, mos ndalim tash në to, dhe konsideroj që janë modeli mirë i cili duhet të vazhdoj qoftë edhe të rritet në numër, po edhe të rritet me cilësi, pra të funksionalizohet. Pjesë e këti projekti, madhë, e përmenda është me plenaria, dhe në që është edhe rrjeti i bizneseve shqiptarve në Zvicër. Si që dini, efektet e rrjetit janë të paktën, janë të dyfishta. Ka dhe shumë efektet, po të paktën janë të dyfishta. E parë është më fjerë mundësin e zhvillimit të më të tjeshën të bizneseve këtu përmes bashkëpunimit të ndërsjet, projekteve të përbashta. Dhe dyta është krijon mundësin e zhvillimit më të madhë edhe të bizneseve këtu në diasporë përgjithësi, po edhe të vendit tonë për mes projekteve të përbashkëta midis nesh. Pra, konsideroj që ka ardhur koha, pas asaj kohë të vështirë që ka kalu Kosova, ka ardhur koha që tash dërgimi parave në Kosovë të mos jetë me përfitim të njanshëm, të aty në familjarëve që kalujnë ato para dhe rrëdhe meqë dhe shtetit ku janë ata familjarë. Ka ardhur koha që për mes projekteve të ndryshme, të cilat qeveria Kosovës është duke për i përmendë në misi hoti një varë lecira që janë për në këtë drejtim, përtitimi nga ato të jeti dyanshëm. Dhe konsideroj që jam i lumtur që shteti më në fund ka ardhur deri në këtë fazë, kur mundet nga bashkëqytetarët jo vetëm të marrë, por edhe të ofrojë diçka. Unë këtë duke qenë se jemi mbledhur për letrat me vlerë për bonët që quhen për publikun, dhe në një farë mënyre jemi të akorduar dhe në Ministrinë e Financave për përkatësisht besoarin që t'jemi partner në promovimin e këtij produkti, do t'i flas shumë pak disa fjalë, sepse kemi Nikolanin këtu si specialist për këtë çështje. Arsyet pse duhet ta shfrytëzoni këtë produkt janë shumëta, unë do të fokusohem vetëm tri. Ju do të përfitoni më shumë se sa në depozitimin e thjesht në banka që ka ndodhur deri më sot. Sepse interesi që paguhet nga këto bono është pothuajse dyfish më i lartë se ato që paguhet nga depozitimi në banka. Gjithashtu ky investim që është një element shumë i rëndësishëm është më i sigurt krahasuar me alternativa tjera. Sepse është paraqitur me lidhje që pagesa e interesit dhe kryegjës së borxhit shtetëror ka prioritet ndaj obligimeve të tjera shtetërore. Gjithashtu, duhet të prejtë një segment ku ju kemi shkëllqy vazhdimisht, do të ndihmoni shumë në zhvillimin e vendit. Dhe nëse apatizoni para tuaja në një bankë, ju do të ndikoni direkt në zhvillimin e një banke. Nëse i apatizoni ta quaj, nëse i depozitoni përmes letrave me vlerë, ju do të ndihmoni direkt zhvillimin e shtetit.
kjo vullnet një program më ngusat, është e mirë që sot kjo është një Evropë dhe thot edhe në Tijmani, edhe Titani. Kjo është një mendej një një kombinim i mirë që i duhet shtetit Kosovës dhe përgjithësi diasporës në bashkëpunimin me të styre. Andaj unë i thëtë që nëse keni vendohet që një pjesë parave tuaja ta depozitoni, dikun, ta shpëtëzoni këtë mekanizëm të cilin më afrën Republika Kosovës. Gjithashtu juftoj që të gjithë të njëftoni me këtë produkt dhe të gjithë bashkë atletarët tjerë, qoftë biznesmen, profesionist, apo thjesht njerëz që ka një punë të mirë që ja valion luksin të kursejnë diçka, që të investojnë në këtë produkt që ofron Republika Kosovës. Pra kjo është njëra nga to mënyra të mira, që njeri ju edhe në ditman edhe të tanë. Faleminderit shumë. Ajo që kam më bëri më shumë për shtyllje ishte vizioni dhe parashikimi afat gjatë. Një qka cilën nësa kam bërë re e kërkojnë bizneset shqiptarë në përgjësi këtu në Zvicër. Duke u mësuar me një lojë rëkullësie të shtetit Zvicërave, duke punuar në një mjetis ku regullat janë të mirë përsaktuar, atë qarta dhe kranët janë shumë qarta, ajo që ka ju theksuat, pra parashikimia është shumë e rëndësishme për çdo biznesmen i cili dëshiron dhe është i motivuar për të investuar në Kosovë apo në Shqipëri. Sigurisht nisur nga një përzierje motivesh, qoftë nga ato patriotike apo dhe ato të përfitimit për aktivitetin që ata ushtrojnë. Mos harojmë që 10.000 numri të neseve, ka e gjyëtimin tim du të ketë një turnover që është vitoshtë sa shteti i Kosovës apo dhe i Shqipërisë. Pra potenciali është shumë madhë. E rëndësishme për ne, për shtetin e Kosovës dhe Shqipërisë është që ne të kryojmë mundësi dhe lehtësira në mënyrë që të bëjmë atraktivë. Ne duhet në rrëndë partë të identifikojmë në të avantajë krasuse që kemi përkundrejt mjedisit ku jemi të vendosur. Djetë Shqipëria dhe Kosovë janë dy vëndë vëndë, ma në rajon shqiptarët janë grupë dominant. Dhe ne kemi disa element të përfiguar që nga gjua, që njohin përtoj se të gjithë gjua dhe Balkanë dhe i klasin, dhe qka është më rëndësishme elementin e njeriut. Kemi një popullësi të re, shumë aktive, të edukuar, në kuptimin të arsimuar, dhe më duk shumë interesante fakti që ju në ato objektive që i përmëndët kishit vendosur fokusimin drejt teknologjive dhe informative, apo investimin në këto teknologji dhe atraksioni që ka brezi i ri në të dy atë vëndet, në Shqipërinë, Kosovë, dhe në Pitro dhe Maqedoni, për kundrejt teknologjive të reja informative. Ky është një moment që duhet të shfrytëzuar, në dojmë, dhe për këtë potencialet të eksistojnë. Kuptohet, ne këtu jemi në Zvicër dhe interesat tona të paktën si përfaqësues të shtetit është që të avancojmë dhe të fuqizojmë sa më shumë marrëdhëniet me shtetin Zvicra. Ju e dini që shteti Zviceran ndihmon si Shqipërinë ashtu dhe Kosovën përmes programeve të zhvillimit dhe ndihmës për zhvillim dhe kap një shifër po të bashkosh të dyja vendet që shkorrën 160 milion, 180 milion franga zvicerane. Ky është një potencial të cilin ju mund ta shfrytëzoni, jam i bindur që shumë pak prej jush e shfrytëzojnë. Në çka kuptimi? Në kuptimin që projektet ku investon për zhvillim dhe për ndihmë shteti Zviceran zbatohen nga partnerë të ndryshëm. Për fatë keqë këta partnerë janë po të huaj. Qofshin Zviceran, qofshin edhe nga vëndet e tjera. Ndërko që ju për kundrejt kujdo Zvicerani që ka një biznes, ju ke një avantajin e njohes së mentalitetit, njohes gjuhës, njohes kulturës të vëndit të ambientimit me terenin pra ju,
navigoni apo menaxhoni më mirë marrëdhëniet me vendin ku kryeni të investime. Prandaj kjo është një mundësi që ju besoj duhet ta shfrytëzoni dhe mos ta lini sepse është një potencial shumë i madh për ju. Ne si përfaqësi ambasada e Shqipërisë dhe Kosovës këtë vit kemi bërë një hap cilësor, u përmend këtu, kemi nënshkruar memorandumet e mirëkuptimit në mënyrë të përbashkët me jetën e bizneseve. Është një hap i parë që krijon një bazë shëndosh për të vendosur një bashkëpunim më konkret mes ne si përfaqësues shtetit dhe juve si përfaqësues biznesit. Në këto memorandume mirëkuptimi ne kemi parashikuar këmbimin e informacionit, realizimin e vizitave, si shështë edhe vizita e zotit ministër. Këtu mirë do ishte që të realizojmë edhe vizitat përbashkëta të ministrave të dy qeverive, ashtu si që realizohen edhe mbledhjet e përbashkëta të qeverive dhe ka planet përbashkëta në zhvillimin e sektorit të ndryshëm. Dhe shpresojmë që këtë rjetë ne të ashtrinë sa më gjërë. Jo më lartë se Partia në Shqipëri është zhvilluar një forum i biznesit vizerano-shqiptar me përfaqësues të biznesit shqiptare që kanë aktivitet në Zvicër dhe atyre zvicerane në Shqipëri, ku i është bërë një parashtim pak a shumë i ngjashëm si kishë bërë zotit ministri sot këtu dhe janë vendosur disa piketa. Ka pasur të fituar duke dhe nga disa biznese shqiptare dhe shqiptarëve të Kosovës në këtë aktivitet. Mendoj që në këtë drejtim ne duhet të punojmë akoma më shumë për të bërë një marketing akoma më të mirë, sepse u përmend dhe kjo historia e Maqedonisë në fakt na ka impresionuar të gjithëve, nga që shohim për ditë jemi të bombarduar nga rrecap, nga falë në fakt është diçka që na ka bërë përshtypje. Në CNN shef shpesh reklama të Maqedonisë, Maqedonia paraqitet si një vend atraktiv për investime, por të gjithë pothuajse e kemi bërë këtë pyetje, çfarë ka që ofron Maqedonia më shumë se sa ofron Kosova apo Shqipëria? Dhe në fakt llogaritë nuk dalin, po ti bësh me lapsë në dorë, ama perceptimi dhe ajo PR apo marketingu është shumë i fuqishëm nga ana e tyre. Këtu ne mendoj që kemi një lloj boshllëku cili duhet ta punojmë për ta. Unë zjadha shumë, të më falni, po i duroj partë të ministër, ju falendore dhe njerë dhe për mua ishte këtë nëci dhe njerë që më njohëm personalisht, po dhe të fatra njerën të të gjithë personalisht, po e të kolegës. Përshëndes ministri dhe përfaqësuesit tjerë të delegacionit të Kosovës, gjithashtu falenderoj organizatorit për jetin e biznisa e për ftesën. Është një knatësi e veçantë të gjendëm në mesin tuaj dhe të ndiqoj informacionet më të reja vis-a-vis zhvillimeve ekonomike, financiare dhe të biznisit në Kosovë, Shqipëri, Maqedonia, shumë e rrasë. Pasi Maqedonia u përmend atësa herë dhe nga ministri edhe nga ambasadori i Shqipërisë, që të cekit vetëm disa fakte. Maqedonia ka qenë vendi i parë nga rajoni i cili e nëshkruajti ka veshën e stabilizim e asocimit me bashkimin evropian. Ishte dikund në vitin 2000, disa muaj për para Kroacisë. Kroacia, si që dini, sot është antare bashkimit evropian dhe NATO-s. Maqedonia përshka që objektive, të njëherë dhe subjektive kanë gjecur. Në rast të arë, këtu është problemi me fqivën e jugorë, Greqinë, cili lokon në integrimin në asocimin e Maqedonisë edhe në NATO edhe në bashkimin e Evropian, për çka që të emri të shtetit, që s'ka shumë të bënë me shqiptare, për përfat keqa jo ka implikim direkt edhe të ne shqiptaret që jetën në Maqedoni, për çka këse ngecim bile edhe për ca proceset të cilët ma Shqipëria i ka avancuar, gjithashtu dhe Kosova shkon drejt asaj rruge. Saj përket kushteve të biznesit në Maqedoni, Maqedonia djetë vetët e fundit, qeveria aktuale është munduar që
të krijon një klim shumë të favorshme. Aty është e vërtet që ka shumë vonë subvencione të cilat janë të qeverisë apo të shtetit. Bile pjesa afarisë të biznesit të vendas në Macedoni, ca herë ka akuza vis-a-vi qeverisë për shkak se mendoa që favorizohen investimet e huaja, biznesi huaj shumë atë e përsa i vendit. Që mund tjetë edhe vërtet, për shkak se në 3 vitet e para, çdo investitori huaj, cili investon në Macedoni, lirohet nga gjithë të taksat. Bile edhe shfrytëzon shumë subvencione nga shteti, duke u nisur nga pagesa e kontributeve që i detyrohen shtetit nga anë e vetë qeverisë. Pastaj, nëse reinvestohet në 10 vitet e para profiti i fituar në Macedoni, përsëri lirohen nga taksat. Janë krijuar edhe disa zona të lira ekonomike, një prej tyre është edhe në Shkup, edhe në Tetov, Skërçov, do me thënë në pjesën shqiptare të Macedonisë. Të përmendje edhe faktin që dikun në ndorë ishte 2014, patëm në bashkëpunim në ambasada me promotorin ekonomik nga Macedonia. Macedonia ka edhe promotor ekonomik të cilët vinë direkt nga Agencioni për Investimet Huaja, që nuk janë pjesë e ministrisë si jashtme, por janë të agencionit edhe merën direkt me promovimin e kushteve të investimit në investimet huaja direkt në Macedoni. Kolegu që ishte deri para 2 muajve promotor ekonomik në Tern me ndryshimet në kreja në qeveri, fitoj postin e ministrit të investimeve të huja dhe për momentin postin e Bern apo në Zvicër është vakant. Në atë forumin ekonomik të cilën organizuam në bashkëpunim me ambasadën, në ndorë të 2014 në Cirë, ishin tëftuar edhe 50 kompani zvicrane dhe nga Liechtenstein, po po ashtu, besoj që edhe dikush nga ju ka qenë prezent, ishin tëftuar edhe biznes të shqiptare, edhe u bënë një promovim shumë i mirë, interesi ishte shumë i madh, po për shkak të kushteve për fat të keq të mbrenqme, politike dhe rrethana të përgjithësi në Ballkan, nuk arritën të realizohen të gjithë planet që ishin atë parashikuar. Shpresoj se në të ardhmen do të ketë kushte më të mira, edhe në Maqedoni do të përmirësohet edhe atmosfera politike, qoftë mbrenqme, qoftë vizavi rajonit edhe më gjerë integrimeve euroatlantike. Por po ashtu, besoj që interesi juaj nuk do jetë i fokusuar vetëm drejt Kosovës apo Shqipërisë, të gjithë ata që janë të interesuar janë të mirë se ardhur të investojnë edhe në Maqedoni në rast parë pjesë shqiptare të Maqedonisë. Jemi edhe unë me stafin e ambasadës edhe me institucionet tjera kompetente në Maqedoni jemi të bashkën të japim gjitha informacionet e mundshme edhe ndihmën që në përket ne. Ju falënderoj dhe përshëndesim. Falënderoj për ajdorit për informacionin për detajet dhe mundësi për investuar në ligën e Maqedonisë. Dhe ja kamrejmë atë në fjallë dhe një më kutarë të parë që në një sukë. Unë nuk po marë fjallë kështu për të bërë asë reklamë për asociacionin, asë për të lavdru si që ka kemi bërë këto 3 vjetë, po durë kryqë s'kemi nejë. Unë për e kam dy proverbe për ti sënë këtu dhe me ashtë dhe përfundoj. Gjermantë ka një shprejë të bugur popullore, dhe neve në atakon të ndërtojnë rrugë dhe në ato rrugë të hizin ata që vinë pas nesh. Shtu që ne kemë marë për detyrë që të seminojmë asociacionin, kemë bërë qka kemë pas mundësi, bëjmë një punë vullnetare, dhe këtë punë që e bëjmë vullnetare do tërë nuk kemi pas për krajnë që të apënin një institucionet e Kosovës, në përjashtim Ministria të Diasporës ka për disa hapa dhe oda ekonomike, po jo asa ardhash dhe asa ka pas mundësi.
nuk kanë si. Ne nuk kemi vend në rrugë, kemi hecë. Kështu do të thotë sot mburremi me lobin tonë, do të thotë me unionin e përgjithshme. Dhe nga ky vend ftoj të gjithë shqiptarët që kanë biznes. Dhe ju që jeni këtu prezent, që të sjellin mundësit, aftësit dhe diturit në asociacion. Se vetëm bashkuar mund të bëjmë mrekulli. Këtu si mërgat që jemi një nga mërgatat mëtë që organizuar në edhe jarë Svicës. Pra ndaj kërkoj që ta merë se i cili të tyrë për të sjellë miqtë dhe shokë në asociacion. Që dalim në vjeshtë me një kuvend të mirëvillë, që mos lëmë asë një biznes jashtë rrjetit. Kjo është parimi ju. Kurse, sa i përket rasti u diskutu për Macedonim, dhe unë zunë në gojë të njerë këtë një mate, unë kam një nga proverbi dytë popullor, dhoj, kur troket i kur ndërë, nuk duhet të thua është cili e orë në zirë kokë. Hajde bujë. Prandaj, nuk di sa ka bo pushteti deri tani. Uroj që ta shetutje të bënë më shumë për mërgatën. Edhe për asociacionin në përgjithësi. Ka që ishe. Edhe me shtetet për nga vinë, Kosova, Shqipnia, Macedonia, dhe më thonë që firmat shqiptare të ndimojnë nga tjetërën, forcohen, të importojnë produkte që prodhojnë atje, por edhe cilën investitor, kompani investitor në vendet për nga vinë. Dhe më thonë, këtë mënyrë forcohemi gjithë bashkë. Prezentimin të më do të foli për një investim ma në ryshe. Dhe më thonë, këto jenë kryesisht investime aktive, ku ju si investitor, investoni, merëni me menagjimin, jeni aksionar edhe merëni pjesë aktivisht në rritjen e biznesit. Fjalla në këtë rast është dhënë për diasporën. Ndihim për prezentoj agendën, do të flasë për të i falje për që ka e në banë të fundimisht, për ata që e dinë, për ata që se dinë, do të shtë të mund të më pozicion, dhe karakteristikat e banëve për diasporën që do të konfrohen, pse banë për diasporën e ju banë për nej për tjetër, si me investu në banë për diasporën, në më thonë një shembul, edhe gjithashtu shembul i praktik investimit. Soj përket banëve, ato banët, ose me fjallë tjera me njerë që unë edhe obligacione, flet obligacione, janë vjetra me vjetë dëvorgjit, mbajtë si cilave pranon interes ose ka matë për investimin që e banë, për gjatë kohës sa i banë për cilë. Për me spiku, halon ma thjesht, emetu si i letrave me vlerë, ose i banëve, në fakt është personi që merë po arë, ose entiteti që merë po arë. Njësoj si kur banka, kur pranon depozita, edhe ato depozita i shfrytëzën për me investu në kreditim, ose në projekte të caktume, ose i ka në bilancin e vetë, investën në mjetët tjera financiare. Në anën tjetër, vlerësi apo investitori, me letra me vlerë, jetë po arë. Dhe më thonë, me momentin e blerë, se letrave me blerë, krej që ka bënë është përje po a entitetit që ka bojë metimin aty në banëve ose letrave me blerë. Karakteristikat kryesore që janë, që mundën në përmenim, se ka në fatë caktuar për këtim të investimit, zakonisht, se ka edhe disa banë që janë të përhershme, dhe më thonë, kanë për maturitet të caktu, po vazhdimisht të rektuan, pagujnë interes për periudën që mbahen edhe janë të tregtueshme. Kjo është dalimi, dhe më thonë, përse dojnë me krasume një depozit bankare, e cilë është në emrin e juj, nuk mund tregtohet, si apatizim, kurse letrat me vlerë mujnë edhe me u tregtu.
Soj përket konceptit, kjo është një banë të azojmë kalumën që shënë me tu në formë të letrës. Këto pjesë këto kanë qenë kuponat që janë qujtë. Kër ka orda fatin qdo që është mujtë azojmë, ke prej kuponin, ke shku të emetusi, dhe dajta ka dhonë pjesën e para ose të interesin për atë periud sa ke majtë. Ke mujtë me shqipë këtë letrë me mlerë, me kuponat e mbetër personi që i ka plej, ka mujtë me, me investu parët e ti edhe me majtë investimin dhe rekojtë. Tash, emetimi bëhet në formë elektronike, tu përfshi edhe Kosovën. Në do thonë, për shkak se ofrën siguri më të lartë. Të kaluën, me majtë këtë letër, ka mujtë me të hupë, ka mujtë me të avjetë dikush, ka mujtë me falsifiku, ka pas plët problemet që të kanë krijuar të kësaj. Tash, me emetimin elektronik, edhe me mbajtjen me një depozitar qendror, ka siguri shumë më të lartë. Karakteristikat e bonave për diasporën, ideja ka qenë se tash për me krahasu me letrat me vlerë ekzistuese, sepse Kosova pe vitit 2012 e me tënë bono, që e në bono të regullta, tash për momentin ka në fondë dhe mesatarisht 2 herë në rena mujit, edhe vlerësit kryesor që mujmi përmen janë bankat komerciale në Kosovë, janë fondet pensionale, institucione publike, për ka edhe persona apo individ privat që investojnë kursimet e tyre. Ideja pse me bo bono për diasporën ka qenë që me ofru një produkt që i nxon ma te për një depozite të afatizume, gjame cilën jenë të njohur me së shumica për juve, se se cili pe njesh që ka pas pak kursime, e dinë se si është me afatizu një kursim, me hap një depozit të afatizume, edhe me ofru këta si paket, si projekt, i cili mundet më plejë dhe më shqit shumë ale, se sa të zojmë, banat që emetohen një të regut e që i dohet me qenë pak investitor maj sofistikum për me kuptu shka konceptet si premium apo discount, par value e tjera. Për këto letra me vlera, apo për këto banat, të drejt investimit do të kenë qëtë personat privat, rezident dhe jo rezident. Ta shpytja është pse për diasporën, për përmujka edhe pse fjallëja është mund edhe dikush që jetën Kosovë, në Amerikë, nëse s'ka pasaport Kosovës, qëfar do pasaport e të më thonë është i liju. Po qëllimi këto ka qenë që shqitja me u bëgja periudës kur diaspora është aty. Që të më thonë, kur janë fizikisht aty, mujnë edhe me ble, me investu. Investimi mund të bëhet për shumë atë 10.000 dhe 250.000 euro është planifiku. E ideja e këti 250.000 që të rrështë që mësë me lëmë një person të vetë të tazojmë ose një kompani që ka shumë para dhe me marë krejt pjesën ose gjysmën e me lëmë tjertë pa bëhë pjesëmarin. Do tjetë, emetimi do tjetë në shumë fisha 10.000 shqipë, të më thonë, në punë është me i bëjë 27.000 euro, për do të 20 ose 30.000, kjo është kalimi. Edhe qka është më rëndësi është se do të ofrojnë 2 afatizimet të ndryshme, për 3 vite edhe për 5 vite. Gjatë ku hësojnë banin për nësitë, të më thonë, të momentit që ato emetohen, që i bëjë, ato paguin interes, edhe interesi paguin që gjdo 6 muaj. Do më thonë, llogarinë bankare, cëtë ne keni hapju një llogari edhe përmes bankës cëtës i keni ble këto bana, ju del interesi apo kamata çdo 6 muaj deri sa të mbani këtë letër me vlerë. Edhe e fundit, siç e thash edhe më herët, banat janë të tregtueshme, pra edhe nëse investoni për 5 vjet apo për 3 vjet, edhe në ndërkohë ju duhen paret, kjo e mundëson që ju me shif investimin para kohë. Mund të ketë fluktuim në çmim, varësisht për çmimin e tregut në atë moment kur doni me shit, mirë po, qysh keni me pa dhe me një shembull më vonë, rreziku është shumë më lartë se sa tazojmë në aksion e grup lëvizjet janë shumë më të larta. Pse bono për diasporën, tash produktin e sfiku pak, nuk e di, po besoj nëse keni pyetje në ndërkohë, më vonë kemi edhe sesionin e pyetjeve. Diaspora e Kosovës ka shtrirje të gjerë edhe fuqi të madhe financiare. Qysh e përmendi edhe kryetari i ministrit diasporës më herët, përmeni një shifër 80.000 euro, shumë shifër e mirë, po saj përket vetëm Kosovës dhe statistika që i kemi, dhe më thonë, gjdo vit në Kosovë në formë premitenca vinë rrët 600 milion euro, një vit ma pak, një vit ma shumë, po aty s'kime, 600-700 milion euro, cila vinë nga diaspora. Po problemi është që kjo kapacitet financiar nuk shfrytëzohet sa dohet, po përmend edhe nga ministri që është kryesisht, dhe më thonë, mbalu të shmëri, e cila është me një formë blokimi kapitalit, pra nuk ka produktivitet më të tjeshëm përvec se
me rastin e ndërtimit të asaj palëshmërie, ose shkojnë për konsum, do të thonë formë të ndihmës financiare që ju jepet familjarëve që i keni atje. Tash, çuçi e përmenda më herët, dallimi mes investimit aktiv dhe pasiv, para falësit të falen për mënyrën se si ju mundi me investu aktivisht atje, ose me bë tregti, këmbime tregtare përmes biznesit aktiv. Ky lloj investimi do të jetë pasiv, edhe mund të bëhet me më pak kapital, çuçi po spaku minimumi është 10.000 euro, që besoj shumica i kanë të paktën atë shkursime që mund të investu, edhe nuk kërkon angazhim të investitorit. Pra ju nuk do të jeni aksionar dikun, edhe me kontrolluat aksionarin, partnerin e juaj atje, çështë i menaxhon biznesin, mos o të ju mashtru nëjse, mos o të do dallavere, çka është të do. Dhe më thonë, partner në këtë rast është qeveria ose Republika e Kosovës. Për Kosovën tash pse pra vazhdimi, për Kosovën bënët, ose edhe bënët për diasporën, kjo produkt, është shumë e rëndësi, se është mundësi shumë e mirë për zhvillim. Interesi që paguhet, do më thonë betet prapë ndur të bashkatetarve tonë. Për momentin, kemi shumë banka që kanë kapital ujë, edhe ato e fitojnë, na nuk kemi asë gjo kundë, po me qef, e kishëm pas këtë interes që paguhet me mirë ndur bashkatetarve, se jemi të sigur që ajë kapital prapë për me qarkullu brema, e s'komu paguhet dhe kursi dividendit. Edhe medalja është dhenë. E dytë është krijon lidhje më të forta financiare me diasporën. Ky produkt do të jetë në një farmyre sikur para se me hynë ujë, me u gjumë e krejt trupin e provon fillimisht me pompa. Do të thonë mund është me testu me shumë pak pare edhe me këshyrë me i besu shtetit me pasi si funksionon ky produkt financiar. Për diasporën anën tjetër, bonët janë investimi i levërdishëm. Për shkak se, si që tash edhe më herët, nuk ka nevoj për menaxhim aktiv, pra mundi me vazhdu ju biznesin ose punën e ju i sajeni këtu, edhe jeni të sigur që çdo 6 muaj atje ka mu pagu interesi, edhe në fund periudhës sa patizimit, ju kthehen barët. Provo për investim, si që tash është shumë i ullët, vetëm 10.000 euro, barët janë tregtueshme, pra të tariceki edhe një herë që mund të shiten para afatit, investimi është i garantum nga shteti, edhe interesi i fituar është i liru në pejta ti. Do të thonë krahasim tash me produkte tjera financiare, ku për rastin e Kosovës, tatimi në fitim është 10%, për këtë investim caktu, tatimi është 0%. Do të thonë nuk ka tatim në këtë rast. Nëse të zëmë një depozit bankare, i keni pas të investu me 2% neto interesi që keni marë, ka qenë 1.8% se 0.2% ose 10% pasari, ka nëllë banka të dhe një pagur më ndër shtetit. Ky është një proces paka shumë si mundi, si është para pa procesi, do më thonë që mundi me investu në banë për diasporën, investimin mund të avëni përmes bankave komerciale në Kosovë. Na, si Qeveri Republikës Kosovës, si Ministri e Financave, i kemi bankat partner, edhe në emetimin e letrave me vlerë, banëve, si që tashë në e vitit 2012, ma vonë të tashemi edhe shumë që bankat e kanë investu dhe tashme leve, edhe kemi mendu që është mas mirti, edhe ka ona logistike, është me i pas bankat komerciale cilat e shpërdojnë këtë produkt. Qëka do të me pasë, është do të me pasë një lëgari bankare me një kohën Kosovë, edhe normalisht me i pasë paret në të lëgari, aty për të edhe në dasë një urme. Se përbërimshe, banka mundët me ju besu, në ashta, po në të nditës banka nëse ju se adërme një paret i shetë për gjepit vetë. Periuda e pranimit të urdëve është para po më hapë me qene hapër 30 ditë. Do më thonë 5 ditës kur hapët periuda e pranimit, pa 30 ditë ku mundi me shku të azojmë sot, nesër, mas nesër, gjatë gjithë mujtë, veç aman mos e leni ditën e fundit, me shku krejtë për një herë. Në momentin, si që ta shëtë më herët, dhëtë një pas parën të dheri, pas në bjude sa fatit për blerë, banka ju njëftën që ju jeni shpërbëgjy me shumën e caktume për cëllën keni thonë burdhën për një blerë. Si që ta dhe më herët, banat shqitën vlerë nominale, po, 10.000 euro shqitën 10.000 euro. Nuk ka premium ose discount për ata që e njofin fushën e letra me vlerë. Do të thonë, banat kanë qmime të ndryshme edhe mujnë më shqitë edhe për premium edhe me discount varsisht pej yieldit ose normës primit në treg edhe kuponit që e pagunë.
po duhet të keni gjithashtu parasysh se bankat normalisht për shërbimin që ofrojnë, sa i përket transakcionit për blerje, po edhe gjatë mirëmbajtjes, pagesës së interesit çdo 6 muaj, mund të aplikojnë tarifa. Kështu që ju rekomandoj ti ka hasoni çmimore të bankat, të shihni cilë janë kushtet më mirë, edhe nëse ja vlen, edhe nëse jeni me një bankë, mundi me ndryshu bankën, pse jo, do të thonë me dasmiu. Në shembull investimit, pazar është që janë ofru përshitje bonat 5 veçare me normë interesi 3%, edhe ju keni vendosë me investu 100.000 euro. Kjo është tabela që është kësh me utok, do të thonë vitit 0, ju i keni investu 100.000 euro, minus 100.000 euro cash, se ju kanë dojnë prej logarisë. Viti 0.5 ose pas 6 mujve, është koha për e merni interesi. Pra interesi në këtë rast ke 3% për 100.000 euro, në vetë është 3.000 euro, po me qenë se po pagohet vetëm për gjysëm viti, është gjysëm e 3.000, pra 1.506 mujore në partë, 1.506 mujore në dytë. Kështu vazhdojnë dherin fund, edhe vitin e 5, do në thonë në fund, ju keni me marë interesin për periudën e fundit, gjithashtu ju këthejet edhe investimi që keni bërë fillim për 100.000 euro. Këthimi total për këtë loj investimi, dhe më thonë, nëse kishë me omaj tjetra me vlerë, ose barë, deri në fund të afatit, do t'ishtë në 15.000 euro, apo 3% të vjetorë që shë dhe keni investu. Për ta zojmë se për shemë keni investu, ndërko djali ose fëmija juj, ka gjithë dikën me u martu, dhe të një me bondasu, me më një barët. Mas 2 vjetë. Qëka dhani? Me kontaktoni bankën, edhe i tregani se dhani me shitë, barën që e keni prejtë. Banka në të rast ju ofrën një qmim, varsisht se si sile normat në tregë. Këtu i kom marrë 2 shembuj, kur norma ka mujt me qenë ma e ullët se sa kur e keni ble, ose norma ka mujt me qenë ma e nalët se sa kur e keni ble. Këtë rast, dhe më thonë, është raporti i invertuar, se për juve ju konvenon me ra normat, për momentit kur e keni ble. Ju përfitoni, nëse hypi normat, mundi me pasku në bërë. Po edhe në atë rast që përshëmë e kemi rastin që shke edhe më heret, deri në vitin e dytë keni marrë interesin, kjo ka dojnë në gari kjoj edhe ka qenë i qasëshëm ju me marrë që ditën që ka dojnë në gari kjoj. Do thonë këto ka qenë pare në dispozicionin të ju. Tash, vje momenti kërë ju dojnë me shqitë. Në rastin A, norma ke 2.5% kara edhe ju fitoni. Banka me norm 2.5% kish me ofrum këtë qmim, 101.484 euro për me i ble 100.000 euro banë. Do thonë kish me ofru 1.484 euro ma shumë, premium që vërë kjo. Në rastin tjetër, kur të zojmë normat kanë ljëviz në disfavor të juje, një normat pak ma naltë, banka kish me ofru këtë shmirë, 98.588 euro për 100.000 euro banë. Do është dikush mundet me thonë, okej, okay, unë investu 100.000 në fillim, pi marrë 98.500, po humpi diçka këtu. Po, tash e vërtet që ka humbje në këtë transakcion këtu, po nëse e shohum që për 2 vite keni marrë interes, që bënë rrët 6.000 euro, rrët 1.400 euro humbje këtu, zbrete prej 6.000, po në konë fitimi dhe dikur 4.588 euro metrë. Tash për rastin, po, për normat ka nevizë favor të jujim, këthimi vjetori juj, mesatar ka qenë 3.7, po majnallë se 3% so ke investimi fillestar. Po edhe në rastin nëse kanë lëviz normat disfavor të jujim, kjo prapë keni metë në një farfikimi pak ma tullt, që është 2.29%, do më thonë jo 3% sa keni këtë një ku, po me gjitha tërë nuk është se i keni ku gjithë interesin që i keni fitu. Kjo ke vesh një shembo, do më thonë normat mujnë me lëviz, kjo ke sa për me sëru, me ilustru, edhe pa ka shumë që kjo është procedura që shkish me në gjohë nëse ju investani, dani me shqip, ose dani me mojt investimin dherin fort. Këtë pjesën e dytë do të flasë pak në përgjësi për tregun e vetra me vlerë dhe me avon një pikturë sa ma qartë me të në aspektin shka është bo dheri tash edhe kush janë investitur. Historiku pra i vetra me vlerë, shka është bo statistika kush ka vlerë edhe me qëfar norma. Ose si është indikator të kryesor, do të flasë për sigurinë e investimit, u përmer ma herë që është investim i sigur, do të zërur pak atë të shumë, edhe statistika mbi bozhin shtetëror. Sa i përket historikut, që shë thashe dhe ma herët, në vitin 2012, me 17 janar është bojë me timi i parë, i bonës 3 mujore në atë ku ka qenë, dhe veç 10 milion euro.
nuk është se qeveri si kanë vy pare, po ka qenë thjesht për me e zhvillu një treg financiar, i cili zakonisht i paraprin zhvillimeve kafshme ekonomiket një veni, se kjo është parakusht për me zhvillu edhe një treg i aksioneve në tarmën, një bus, po edhe mundët me mujnë me shpydzu kompani, përporatat e mdoja, cilat dojnë edhe vetë mëndej me emetu letra me vlerë, se emetimin e letra me vlerë të shtetit e kanë si pikë referente. Njësaj edhe na, dhe më thonë, si për në vitin 2012, edhe tash kjo emetimi i bonus për diasporën, nuk është përshkak se qeveria nuk po mundët me gjithë pare, në kemë përpacusat dhe dhonë të vetu, në ankondet e fundit që i kemi pas, zakonisht interesimi për një gle vjetrat në ndjerë që një metoj, është 2-3 fesh majnartë. Pra për 20 milion euro që i kemi emetu, ka pas në pjesa 75 milion euro, banka të kanë gjithë. Na normalisht i kemi emetu vetëm ato 20, 55 ka prit për erën tjetër, mujë tjetër. E shohim që deri me 31 gusht ka pas vazhdimisht zhvillim të tregut, pra pas soj bonus në afa 3 mujore, e kemi emetu në vitin 2012 gjithashtu bonus 6 mujore, mandej është rrit maturiteti për 12 muj, në mars 2014 kemi emetu bonus 2 vjeqare, mandej është në vitin 2015 gjithashtu i kemi pas tani 2 instrumente të reja, që ka qenë me maturitetës në afa 3 vjeqare, edhe në gusht të 2015 maturitet 5 vjeqare. Këtu, zdi sa komoni me i pa këto shifrat, është zhvillimi i tregut letra me vlerë, pra shuma totale sa është emetuar. Në vitin 2012 janë emetu gjithsej 73 milion euro, në vitin 2013 kjo shifrë kam rrej 152 milion euro, masa ne në fund, në fund vitin 2015 e kemi 377 milion euro. Përse si pas fundit brilit, në kanë mujit kalu, shifra që dronë dikon të 410 milion euro. Që kemi shifrë këtu. Sa i përket vlerëzve, si që thashe dhe më herët, bankat komerciale prinë, do më thonë i besojnë si produkt, se nëse dojmë me ditë diçka, do të me ditë që bankat që vlerësus shumë mirë të rezikut, pra e dinë cëndi rezik bënë edhe cëndi jo, edhe sa është një investimi sigurt. Nëse e shojmë rrët 50% të gjitha letra me vlerë, apo të banove që i ka emetu qeveria Republikës Kosovës, i kanë ble bankat. Mas bankam si kategori vinë fondet pensionale me rrëth 24%, pas të ne kemi institucionet publike, do më thonë kemi kompani publike, banka qëndrore e tjera që cilat në tregun sekundar blejnë letra me vlerë, kjo direkt për qeveris, me 25 milion euro i kemi edhe kompani të sigurimit, edhe si kategori e fundit në këtë tabel, po që përritët vazhdimisht është edhe investimi për personave privat, që është dikur në 16.6 milion euro. Në përme individ në Kosovë që kam vlerë e me vlerë në për ankondet e regullë, jo për të tërtë që endë nuk është të vetur. Sa i përket sigurisë investimit, do të mirë citu këtu vetëm 3 nene të ligjit një borgjin publik, nene 5 të të borgjin shtetëror për bërë obligim absolut edhe të pak ushtëzuar të Kosovës. Neni 9, pagesa e kryegjës, interesit, kryegjëja është investimi që kthehet. E interesit, komisionet dhe tarifave, llogari të borxhit shtetëror, do të kenë ndarje të përhershme dhe të pacaktuar në kohë. Do të thonë, vazhdimisht qeveria do të më marrë shumën e caktume për me e kthy borxhin, këtë rast investimin që keni bërë me letra me vlerë. Edhe neni 10, që pretendimet lidhur me pagesën e kryegjës dhe interesit borxhit shtetëror, do të përbëjnë pretendimin e parë, kundër llogarisë përgjithshme të ministrisë që do të thotë llogarisë në bankën qendrore, në të cilën depozitohen gjithë ato hyrje publikës dhe nuk do të jenë tani apo më pas të varura nga asnjë tjetër pretendent. Çka i vjen kjo shit? I vjen që me orë puna, me mjet parët e fundit që jemi larg asaj, edhe ministri nuk e merr rrugën, e lahët borxhin, do të thotë fillimisht paguhen ata investitorë ose mbajtësit e letra me letë, masa me qka tjetë, marëm nga poga të orë. Që shpër dhe të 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 për me ja u ilustru edhe ma te për, dhe më thonë, investimin tash në Kosovë, këtoj kemi një krasim me shtetet e rajonit, edhe me nivelin e borgjit që e kanë, është borgjin taj brotë të prodhimit vendorë, GDP-së që i kërë në
Kosova për momentin është 13.5%, kurse shtetet tjera Bosnë e kemi më rrët 31%, Maqedoninë, nëse zgaboj për internetit, është rrët 46%, masa ne Mali Zi, e deri te Serbia, e cëlla prim me 75%. Do të thonë është niveli shumë i lartë i borxhit. Kosova ende larg është me imri këto shtete, edhe sa për ilustrim tjetër, pagesa e interesit, do më thonë kamatës që e pagur, ta i vetë pra dhe me vetë, e përbën vetëm 1.5% të bugjetit Kosovës. Do më thonë është një shumë, shumë letë e përbalushme për bugjetin me e këty këtë investimit, do më thonë investimit apo borxhit kua që e kamatë. Si shifrat përgjithshme, si pas datës 30 prill, vetëm sa për rikapitulim, borxhi përgjithshëm është rreth 794 milion, kurse mesatare e baras peshu me interesit rreth 2.4%, do thonë si shtetë që e paguaj. Pra, ka ende hapsirë për Kosovën para se me mri të nivelli i shteteve të rajonit. Do thonë është një shtetë që vetë sa ka fillu emetimin e letra me vlerë, edhe nuk ka në e rrezik sa i përket të armës së afër sa i përket letra me vlerë. Ka që kisha, shpresoj që u mundova me mesjaru pak a shumë, edhe shpresoj që t'ju ketë përqy, kontakt detajet jenë të nëse keni pyetje ma tepër, gjithashtu disa broshura jenë aty kur dini jashtë të këtë avenina Mazdeja, nëse keni lonë, nuk kemë për me di qka, por vetëm sa për me i pas informatat të kësurë. Falim dhe. Andetë të të Murati, ndërë për prezentimin dhe nëvërimin e jetë avitër, në skutim bërë të transport, pyrit tjilë, Kryshefi Ekzekutivi Bankës e Biznesit e Kosovës Timo Kruzi, e doktora Altan Selina, kjo e mundësia dhe banke të me kondër i marveshje, si të që është kërëm pytje, ju kisha lut, ju lut për njëzjesht pytje, të bëjmë të këmë që ka përstundur me karakterin e vendje, edhe mundësirë sa tjetë pytje sa më koncize, për hirë të kohës të racionalizojmë, sa për e tivi vishë në kaftohë. Atërë, pa mundësirë më prezentuze. Recep Bosh, një përshëqatë në gjenërë dhe arshtetë në nivellin të Kistan, gjithashtu e investitorë në Kosovë, në ndryshë e drejtorë institutin e kërkim dhe Belenoskin Power Holding Sfaqbubi. Unë kam një pyke, e para është për ministrin Koti, a jeni të vedi shumë në nivellin e qeverisë për mungesën e elitës profesionale, për zhvillimin e një ekonomisë shëndoshën në Kosovë dhe në regionët kryesisht shqiptare, të cilët kërkojnë një profesionalizëm jashtëzakonisht të lartë në licencimin e produkteve, në zhvillimin e laboratorëve të ndryshme të cilët duhet të validojnë në çdo proces gjatë prodhimit, në krijimin e një produkti të cili jashtëzakonisht kërkon një nivel të lartë në Evropë edhe jashtë, duke pasur parasysh përvojën time personale, po flatë këtë dhe gjenë. Dhe si është e mundur që tërë kësaj kohë një mos interesim, jashtë të punë ishte lartë për njerës të dhijes në zhvillimin e ingjineris, në zhvillimin e akademik, lidhjeve të cilët kanë mungu jashtë të punë ishte në mes qeveris dhe diasporës, të i pas parasysh edhe bizneset që kanë vënë një punë shkelë shumëshme, por edhe njerës aktualisht në Zvicër, por edhe jashtë Zvicërës, që janë jashtë zakonisht pozitat larta, edhe akademike, edhe institute, edhe njerës profesionash, dhe kjo dituri kanë gjetës jashtë zakonisht pa asë një investim në Kosovë, do kërkoj nga ju një përgjigje, dhe pyetja e dytë është pason dhërta prejse, po me që da thonë do të thonë, për emitimin e banëve që është jashtëzakonisht një interesim i lartë, në dështë për të gjithë ne, a ka për si dikush në spekotën të pasi që janë dy partitë kryesore që kanë emitu shumë shpesh bana në kalumën për diasporën, që ka u bo me ata banët për që ne kemi blejt gjatë luftës, mas luftës, para luftës. Pandria, të kërve fali për bitë. Thank you.
I lutem pyetjen, jetë pa komente. Bëni pyetje, në mos jepni komente se për jetën kohës. A ka dikush pyetje që është ngjashme me netin, se kur mund të bëhet pyetje, por që një pesë pak të dhënë akoma. A ka dikush pyetje të një që është ngjashme me diçka që atë ti rrugëllaksoni ti mund të bëjmë, ne kemi mandatin e përgjigjes nga ministri apo nga profesorësi të sotë. Mos bëni pyetje të njëjta ti pse. Po, ngjashme. Kom pyetje se këtë vit me eventin e këtij takimi, me këtë event. Dhe karakter ekonomik, apo për investime edhe për bollat të fasore. A ka dikush pyetje tjetër? Do të pyetje konkrete dhe koncepte. Po, po, po. Sfarë që ato është me përshëndet ambasador të ndërrum të tri shteteve të ndryshme që përfasojnë shqiptar, në pyetja ime, drejtohet të zotëria për Anë Murati që dhoni prezentimin, na jemi pak me bajnë në bus, diaspora, se sa rëvim, të bujmë sigurimet të ndryshme, pasta kemi familjet në laqë që kanë halda dhe ju japëm, ju japëm, pa natërësht kemi mundësi dhe me bje bolla. Ne e flasim gjonë, Shqipe kemi fjallor të mjaftushëm, dhe disa herë, zotin Murat e thëtë që bonët ipen në partneritet me qeverinë, dhe me thonë janë dy partnerë që shesin bona, garantusi nuk përmenër. Neve si mërgjimtarë, si diasporë, pavarësisht jemi biznismen apo privat, me intereson kush është berberi, se që më rove të rova brisku i berberit, ne e kemi kuptu ka herë. Po cilë është berberi në këtë rrasë, cilë është interesi i berberit dhe cilë është interesi i jonë. Kush e garanton dhe me qëfar me të tolda bëhet vlerësimi. Për shemë në Kosova duhet jetë një popull me 300 milion banorë, edhe me eksport produkteve të ndryshme nga elektronika dhe të bëjqësia, e tjera e tjera, pra si plaqësohet në treg, kush është garantusi apo si që quani emetusi, pra të bonët, unë kisha sugjeru, në rëmë në një kritik, po kisha sugjeru që për neve të jenë matë qarta. Bonët i japim për shak se në të vlerë investohet në bizneset e vogla dhe të mesme të Kosovës, interesi juaj është dyfish i garantuar nga përfitimet e bizneseve, ndërsa ne si shtetë, Kosova, qeveria e Kosovës, përfitojmë nga se kemi hapë vendet reja të punës. Kjo neve në pëlqenë më tepër, se sa të përfitoj berberi që si janë juen asë briskën, asë dimë se është punë, si po që e përmendi të triu maherët,
kemi pas raste, kemi bli bona dhe ne gjithmonë të bëjmë bona, po gjuha zyrtare, gjuha ekonomike, kërkon përdoret fjalori shqip, se cili të definohet, cili është partneri, cili është garantuesi, cili është emetuesi, cili është vlerësi. Në këtë rast ne nuk e pam, nuk ishte shumë e qartë kjo. Faleminderit. E një prodhimin nga Kosova, jam Mohamed Bashi, nga Sorega, përfashtu si firmës Graniti, e cila prodhon që nga viti 2002, edhe ka një prodhim shumë stabil. Mirat në prodhimin e vlasheve dhe fasadeve të ryshme, gjitësat. Edhe ndihmova më parë që u folë për një tre shumë të edhe një bashkëpunim dhe vjetë bizneseve në nëzvistërane me biznesit kosovare. Që që unë jam një përfashtu si një biznesi kosovar shumë sukseshëm, e cili prodhimet e veta e ka 500 tonë në ditë, të gjitha të certifikuara, me certifikata që i kërkojnë në Evropa. Dhe unë iftoj bashkëtëtore të Turqia, në të gjithë, që t'i besojnë prodhimet e Kosovës se ka cilësi. No, prodhimet e granitit në singurit të cilësisë. Ju përshëndes ka shqë. Faleminderit për bonë ndohë në bashkë të përgjithë me dy pytët në shtarë dhe qëtari i ministrës e bonë ndohë në fjohë të të përgjithë. Nëse që i preke dy tema i hapë të në standarës dhe kualitetit edhe këthimi i trurit, këthimi i kuadrë në nëse për këtë temin e dy të në bëndë qëtari i ministrës e antresërin. Tash, i kemi nënshkru mësa këtë lapeshën për stabilisim dhe asetim. Tani jemi detyru me që të mbushim standartet e cilësis. Paj të mbush të standartin i nuk dërëtojnë do të në tre gjas në region, se temo në konvjenirë që është një biznes këtu nga Suarika që i presun të standartet dhe mundet me eksportun këtë do përgjushme në për Europë. Unë di për të shemë të mirë të kompanjime nga Kosova që kanë arritë të mbushim të standartet për mes odës ekonomike, tash për mes ministrisë e atletisë. Kemi një program shumë mirë në misinë e tregjitisku e subvencionoj përcimin e sandarë. Për normalisht kemi ekonomija reja, po sa kemi fillu, kemi shtet, e kemi 8 vite shtet, kemi më shumë. Pra gjatë kësaj periudu, besoj që plët biznese kanë mërime dhe përtu në për të përto, po tërështë ka shumë shumë për të po. Po besoj që po esim mirë, me apa duhu, ta shti punë në kryin në natës. Po ata që kanë dedikim si sektor privat, besoj që e kanë pasë sa vështirë është me bo biznes, jo vetëm në Kosovë, por edhe në nëse të një vëdini, sa vështirë është konkurenca dhe sa vështirë mund është me reqëndru në tregu zinstranë në Gjermane dhe në të qëtë tja. Niso e është edhe në Kosovë, është ta konkurenca është edhe ma ashpër në Kosovë, zisa që është. E kjo tema e dytë, ka qenë një program shumë mirë që e mirë Kosovë në këtimin e kuatëve. Kemi përvojat mirë, po tash njerëzit qytetarët jenë agent vira, po ata shkojnë ku e qenjë të mirë. Është bukur vështirë me këthy një ingjenier që ka shkollu, që ka jetu një kodë gjatë Gjermanijës në Zvizër, me këthy, më këthy më jetu në Kosovë. Lidhjet po kryohën, unë një plot ekspert një që po vinë, po punojnë në kompanjit vendorë, se po japë mësim në universitetin në Prishtinës, ose në universitetet që në atë rishtas, po lirizin gjonët, po rritë mobilitet, tash, a është bo mjetë, normalisht nuk është bo mjetë, po njerëzit po e shfryzojnë lirinë e levizis edhe lirinë e zxedës, kjo është ajo që po ndohë. Pa mjetë. Pa mjetë. Pa mjetë. Pa mjetë. Për pytje, një realisht që ta ministri, dhe të se egziston program dhe shpo nuk i drejtim, po dhe të në pasë për asysh pak kapacitetet e Kosovës për në pagu
një ekspert që vjen për perëndimit në krahasim me të ordëna që i kojnë perëndim. Do të thotë është çështje vlerësimi të ligjit, tha ministri, akoma vetë ajo persona nuk ka mundësi me dhënë kontributin e vetë në Kosovë, kur dihen standardet, nëse i krahasojmë. Po, me që thatë, na i këtë përpunu si Ministri të Diasporës në këtë në këto projekte, nuk është që nuk është interesu në dikosh për këtë qështje. Dhe në këtë drejtim, jemi të përpunu përveç rrejti bizneseve që është, si korekt është rrejti profesionesve, është rrejti trime. Mirë po, rrejti bizneseve është diçka më lehtë që funksionon, sepse i kemi të bëjmë biznese që i vetë financojnë aktivitetet. Për ndryshe, me profesionistë dhe me tri është diçka më problematike, se të kur kosto financiarë dhe mjëra funksionimit është pak më e vështirë. Pra ndajnë këtë drejtima, jemi duke punuar në krijimin e një platforme digitale për profesionistët. Ajo do tjetë një platformë që mundëson komunikimin jo të profesionistëve brenda Zvicrës këto, ose brenda një shtetit cilit do qovë, por në kuptimin global, edhe tërë kjo pastaj, edhe në komunikim me shtetën e Kosovës, Shqipërinë dhe kështu me radhë. Do të thotë është në fazë propunimit një platformë digitale cila do të krijonte të mundësinë që profesionistët të kyçen aty në një partijë tjetër dhe një parpasqyre edhe për vetë institucionet e Kosovës për ekzistencën e ekspertëve të fushave të ndryshme. Gjithashtu në këtë drejtim rëndësi të madhe ka edhe regjistrimi i diasporës, që është një projekt shumë rëndësishëm, edhe unë edhe këtu që të zërasin të juftoj që ju vetëm vetë, po të gjithë të juftojnë të regjistrohen, sepse kjo do tjetë një databazë e rëndësishme për qeverinë e Kosovës. Këto janë dëna që janë thjeshtë vetëm në dispozicion qeverisë për ndërtim politika o më të mire për diasporën. Ato e keni parë, kush e ka plotësuar atë formular regjistrimi dhe ka parë që kërkohet edhe profesioni. Do të kur bëjë databaza, ne do të kemi një volim më të matë informacioneve për bashkëtetarët tanë edhe qëfar orientimi kanë profesional. Dhe kjo do të në pjerë mundësin në tarme që të shtrim kontaktin dhe në aspektin profesional. Këtë drejtim madje, ne synojmë që në gjitha raset, kur përshështë të caktua kërkohen ekspert jashtëm, ata ekspert jashtëm tjenë ekspert prej diasporës, do të të kërkohen kvalifikimet të ndryshme të caktua, ata tjenë pjesëtarë të diasporës. Dhe edhe një tjetër po përmend që ka të bëjë edhe me rinim, masi përmend pak me strukturën, në marrëveshje midis dy qeverive, kohë të fundit është në shumë marrëveshje edhe mes Ministrisë së Diasporës dhe Ministrisë për Kacet të Republikës Shqipërisë, do të pranohen 3.000 praktikantë me institucionet e Kosovës. Do të 3 cilët janë shkolluar dhe janë në fazën e studimeve në diasporë, do të mund të vinë të kryejnë praktikën e tyre në institucione. Mund të përcjellë një fashë e Ministrisë Diasporës, është koha për shpallet kërkesa për aplikacion, ftesa për aplikacion, edhe gjithë mund të bëjmë fëmi të juj, vëzër të juj, modrat të juja, të aplikoj dhe të bëjmë praktike në institucionet Kosovës, mirë që të mishrohen edhe atë përvoj që i kam dhe të marim përvoj të tyre. Fajnë dhe jetë. Saj përket pytjes ati zotrinë një dhe me barët, përmendi kush është garantusi apo emetusi, në besoj që gjatë prezentimit të përmend, për ndërshëta s'ka qenë mjaftushe me theksume, emetusin këtë rast, për besoj e pot ka qenë logoja e qeverisë Republikës Kosovës, prezentimi është në emët Ministrisë Financave, emetusi, edhe garantusi, edhe për, ose entiteti që e këthen borgjin, si entitet të fundit, është qeveria Republikës Kosovës. Bankat në këtë rast jenë partner për shpërndarje, edhe vetë Zvicra që bënë emetimin e letrave me vlerë të banave, banka qëndrore, ato nuk shkëni këte banka qëndrore, National Bank me i vlerë, po shkëni në shalterë bankës komerciale, ose kini logaritë online, dhe ma mirë. Dhe më thonë, këtu mësë të përzim këtë konceptin partneri në bashkëpunim edhe në shpërndarje me emetusin ose garantusin. U përmenë gjithashtu fitimi bizneseve apo ku të investohen. Natyrisë ato pare, kanë në investu në ekonomikë e Kosovës, saj për këtë projekteve mujnë edhe me u cikë nga ministrin, nda shta për në tarë në qka planifikohet saj për këtë vizionit dhe strategjisë, po unë nuk me dhej që është ide shumë e mirë financiare, nda shta me e lidhë fitimin këtë rast me biznese individuale, se qka nëse një biznes mundët me dështu edhe e hu fitimin,
thonë, nuk e kisha lidh ashtu, ajo nuk është për t'i dhejë mirë. Ka këse raste ku shtetet e bojnë, për çka ta zojmë nëse ekonomia një jetë e një shteti ka rritje negative edhe ju s'fitan një interes. Në rastin e banave për diasporën, interesit do t'jeti fiksum që fillim edhe është i garantum për gjatë gjithë periudës që mohët me fitu atë më interesit. Tash, haroba me përmend është ta si shembul, co përmend edhe në dimesa e familje e Kosovë, kjo mundët në shfrytzu edhe ka ona tjetër, është përveç efektit direkt që ka, se me rastin kër investën qeveria, ka investime publike, kryesisht në infrastrukturë, krijuar vendet punës, është edhe përfitimi indirekt, ku interesin që ju e përfitoni, mundi me lonë të azojmë në lëveri bankore dhe me autorizu një familjar të ujnë atje, edhe mësme pas nevoj të azojmë ju dërgu të holla muj për muj, po e ka interesin, është i autorizu me merë interesin qëtë që është muj, që e fitani, edhe në këtë mjërë edhe ju e kini investimin e sigur, ka në tjetër edhe familjar të muj me përfitu, dhe më thonë e hjekni një farbare që e keni vazhdimisht. Nëse ka pyetje tjera, më i dhirësh në përgjigj, përsi së tash ka edhe brošura jashtë, besoj që jenë shumica pyetje vjetë të sërë. Faleminderit, atëherë, konsideroj që ndjerja eventi i sondit e fundoj, ne si tradicionit kemi në përgjigje të eventit, të kalojmë fjallin për mbëllëse kredarit apo të barit të vjetë të biznesë që ka në zinë. Por një vëllus, pasën të kalojmë fjallin, vëllus ata të cilë nuk janë pjesë të vjetit, posë të këtoni, të kemi edhe një kompetenci që të cilë bëndë në rëzimin e biznesët. Ju falendej shumë, zote kredar, fjallin apo ju, nuk një përmbëllëse. Ju të dojmë fjallin në rëndë barë, për një trasë në rëzimit kose, ashtu edhe i kemi edhe pen programin. Unë edhe një herë në emën të juaj, ju falenderoj shumë pjesëmarë në juaj, ju falenderoj ministrin, që në vërtet në kanë deru me stafin, pajësus e ministrijës, diasporës, që ashtu fesarit, ambasador të knatsien, tre ambasador, knatsien madhe, që kemi diplomat tonë që kemi vujt, i po është në vërtet një madhështi, kjo është knatsi shumë madhe, unë edhe njëherë në emër të vjetit të biznisë shqiptarë në Zvicër, ju falimderoj, vjeti biznisë shqiptarë në Zvicër ka projekte që do t'i shohmi pak ma vonë dhe atë që e tha dhe ambasadori e Republikës e Shqipërisë, që do t'jemi pak aktiv edhe në Shqipëri, mos t'harrojmë se vetë emni i rjeti ka signifikativ rjeti i biznisëve shqiptare në Zvicër, ne pasi që e shohëm i Kosovën si emergjent, kemi edhe plan programat për në Shqipëri, në Macedoni, edhe në vende ku jetë në Shqiptarë. Do t'ju njoftojmë, do t'i shefni, por unë e kam një lutje që për të arrit këto rezultatet të cilët, këto mesaje që i përqor ministri, besoj dhe ambasador dhe ministria i diasporës, duhet ne të jemi sa më unik, sa më të bashkuar dhe nuk në mbetet asgjë tjetër përveç të përjemi kretë edhe të punojmë dhe është e vërtet se ato që e thash është krenari e jona, ju jeni ata të cilët duhet më mburën ne për qashtet ekonomike jemi shumë të fort, por një mos të hapë, pa një Kosovë të fort. Asë një herë nuk do të mujmë të qëndrojmë të fort. Andaj, mesajëm i fundit dhe përlera dhe mesajëm edhe i personaliteteve sot që i kemi në të nabjetët, do të me investu se jardin se e kemi bërqë. Ju falenderoj shumë. Shumë që mund përqenë. Takimi ishte jashtëzakonisht i rëndësishëm për Kosovën në përgjithësi, si dhe për zhvillimin ekonomik në veçanti. Bonot e fesarit janë një mundësi e mirë e mobilizimit kapitalit financiar të diasporës. Ne gjithë e dimë që diaspora është një fuqi jashtëzakonshme ekonomike. Dhe sot ky prezantim e dëshmoj që me të vërtetë bonot e fesarit Republikës Kosovës janë edhe të sigurta edhe atraktive për njerëzit këtu që jetojnë në Zvicër. Ne si bank jemi ndërmjetësues në shitblerjen e këtyre letrave me vlerë, po ashtu jemi edhe
i takojmë tregut primar të emetimit të këtyre letrave me vlerë, pra domosdoshmërisht klientët duhet t'i blejnë këto letra përmes bankave komerciale dhe ne jemi njëra nga alternativat e tyre për këtë shërbim, kështu që sot këtu ja kemi shpreh këtë gatishmëri rjetit të bizneseve shqiptare në Zvicër që banka për biznes është e gatshme të jetë pranë tyre edhe në këshillimin e blerjes së letrave me vlerë, por edhe në ndërmjetësimin e shitjes së atyre letrave me vlerë. Unë sot bash një interesim të jashtëzakonshëm gjatë prezentimit që e bëri Ministri i Financave dhe përfaqësuesi i Thesarit, kështu që jam shumë optimist që ky instrument do të depërtoj në këtë ambient. Ishte një takim për mu shumë interesant. Edhe falenderoj rjetin e bizneseve shqiptare të Zvicrës për ftesën që na bën për të takuar një grup të këtyre bizneseve. Ndjeva i impresionuar me organizimin që ka arrit bëj ky rjet i bizneseve në Zvicër. Mora informon që janë rreth 10.000 biznese të shqiptarëve në Zvicër, për cilëve mbi 200 janë pjesë të këtij rjeti dhe bujapin kontribut tjerë zakon shumë në ekonomine Zvicrës, po unë presë që ta shpet japin edhe në ekonomine e Kosovës. Unë prezentova mundësi që për investime në Kosovë, ne kemi arrit të përmisojmë qenën ekonomika atje, kemi ndërmar një varkë të masave, politika fiskale, politikave tregtare, kushteve të bërit biznes që e bëjnë me të letë bërit biznes në Kosovë, edhe bëjnë të krasushëm me rrethinat për biznes dhe me ambientin për biznes në region edhe me gjërë dhe unë iftova duke ju prezentu këto mundësi, iftova këto biznese që të investojnë në Kosovë. Mendoj që është tash është momenti i duhur pas shpallës pavarësisë, pas konsolidimit të shtetit, pas konsolidimit të institucioneve, tash është momenti kur ne duhet të japim kontributin se cili prej neve në zhvillimin ekonomik. Dhe tash është mundësia unike që gjithë këto biznese të etabluara me vite në tregun në Zviceran, që është një treg me konkurencë shumë të fortë, të japim kontributin e tyre në zhvillimin ekonomik të Kosovës dhe njëtën kohë ta zgjerojnë biznesin e tyre, sepse tash atë që po kërkojmë është duke e zgjeru biznesin, duke bë biznesin dhe në Kosovë të ndihmojnë në zhvillimin e vendit. Dhe një projekt mjaft interesant që prezentum, që është edhe qëllimi i vizitës tonë, është prezentimi i bonëve për diasporë. Në mënyrë që ne të nxisim kursimet e mëdha të diasporës në Zvicër, në Gjermani, në Austri dhe në vende tjera që të investohen në Kosovë në letër me vlerë të qeverisë për të financuar projekte zhvillimore, pra për të kontribuar duke përfituar një normë të interesi nga ky investim të kontribuojë në zhvillimin ekonomik të Kosovës. Unë nga pjesëmarrja isha impresionuar, ishte një numër bukur i madh i bizneseve serioze që morën pjesë. Nuk jam i pari ministër që vi, që i prezentoj kanarë, vazhdimisht ministrat tjerë të fushës e ekonomisë, po është të raparun vetë që vi, po ne ke marrë edhe përveç me prezentu mundësit për biznes, ke marrë për prezentu këtë produkt një rritë, letra me vlerë që e përmena. Ne pas prezentimit patëm një bashkë bisedim, do kisha me qujtë, edhe pashë nga pyte që bënë që shumë për i tyre janë brenda ekonomisë, po e njojnë bukur mirë ekonominë dhe i njojnë edhe hapat që kemi ndërma. Normalisht kërkesat e bizneseve janë të vazhdushme, asë njerë nuk janë të knaqër me politikat, me veprimet që e bimë, por ne jemi të vendosur që qojmë për para agendën në zhvillimor. Kjo qeveri ka dhënë shenjat e para, unë të regova statistika që rritja ekonomike është trefishu, në vitin 2015 investimet e jashme janë dyfishu, në vitin 2015 kemë kriju një stabilitet fiskal në vend që nuk ka qenë ma përpara, edhe më besoj që është kriju besueshmëria edhe partnerve ta ndërkombëtar, edhe biznese, edhe investitorve që të besojnë ekonomine e Kosovës dhe në tardën që ka ekonomia Kosovës. Falënderoj shumë, ishte knatësi. Thank you.
Së pari përgëzoj gjithë teleshiqësit tuaj, falenderoj edhe rjetin e bizneseve për në Zvicër, e cila është një promotor e gjithë bizneseve ose firmave private këtu në Zvicër. Ndjem krenar që të gjithë ata janë të organizuar në këtë rjet, kështu që mendoj dhe shpresoj që bën një punë shumë të madhe dhe ashtu siç e vërejtëm edhe sot. Mendoj që ky ishte një takim shumë i rëndësishëm dhe shumë produktiv. Fakti që ministri i financave dhe kolegët tjerë të qeverisë Kosovës kishin ardhur për të bashkëbiseduar me biznesin shqiptar që vepron në Zvicër ishte shumë i rëndësishëm, sepse aty u dhan disa mundësi, u paraqitën mundësitë që ofron qeveria e Kosovës për të tërhequr, për të joshur këtë biznes, për cilin në fakt ka nevojë si Kosova, si Shqipëria, ashtu edhe treva dhe tjera ku jetojnë shqiptarët. Ambasada e Shqipërisë që në tremujorën e parë të këtij viti kanë nënshkruar një memorandum mirëkuptimi me rrjetin e bizneseve. Ky është një hap i parë që është bërë. Paralelisht me ambasadën e Shqipërisë, edhe ambasada e Kosovës e bëri një gjë të tillë me synimin për të qenë të koordinuar për gjitha veprimet. Edhe pjesëmarrja sot e imja si ambasadori i Shqipërisë edhe përfaqësuesi të ambasadës së Kosovës, por dhe të Maqedonisë, tregon që ne kemi nisur në hapat e para të bashkërendimit dhe veprimtarisë tonë në mënyrë që të në rast të parë të fuqizojmë rrjetin e bizneseve, pra të bëjmë një lobim për fuqizimin e këtij rrjeti dhe së dyti për ta ushqyer këtë rrjet me informacionet nevojshme sa i përket legjislacionit, mundësive për investime, kontakteve me institucione të ndryshme shqiptare, mundësive për të zhvilluar biznes në Shqipëri, në Kosovë apo në Maqedoni. Unë Lumi Ademi, vi nga Tetova, shkollën do më thonë fillore kam kryer dhe të mesme në Tetov, shkollimin do më thonë fakultetin e kimis kam kryer në Shqipëri, ndërkohë magistraturën, doktoraturën dhe postdoktoraturën në Zvicër. Tani përveç përvojës të madhe që kam arritur në fushën e kimis si shkencëtar, do më thonë tani paralelisht kam këthemi luar edhe një kompani që quhet Flomir Company, e cila ofron është kompania këtu në Zvicër. Është në Zyri të Zvicrës, e cila ofron shërbime në fushën e prodhimtarisë ushqimore, kimike, farmaceutike, ndërtimore dhe kozmetike. Qëllimi jonë kryesor është që ne t'i kontaktojmë gjithë biznesmenë shqiptarë që jetojnë në Evropë dhe në Amerikë, duke i ofruar projekte konkrete për çdo produkt dhe duke realizuar atë projekte, do të thonë, prej fillim deri në fund. Pra qëllimi është që të zhvillohet ekonomia në Kosovë, Shqipëri dhe në Maqedoni. Pra jemi të motivuar dhe të koncentruar pra vetëm në këto regione. Takimi për mua ishte shumë pozitiv, për dy arsye. Qëllimi ishte njëherë që doja njëherë t'i përshëndes, domethënë ata përfaqësuesit e qeverisë Kosovës, të cilët për shembull klienti tim i mundsuan një parcelë për të ndërtuar pra projektin, për të finalizuar projektin. Pra i ofruan një parcelë, domethënë pas një kompenzim, dhe kështu që ne kishim mundësi të realizojmë projektin komplet për klientin tan. Tani ai ka punësuar afro 30 punëtorë në parkun e biznesin e Drenas. Por ajo që doja t'i përgëzoja ishte që ata që nga shtatori 2015 kanë hekur edhe TVSH-n për të gjitha linjat prodhuese, gjë që e lehtëson investitorit. Jo vetëm me Kosovën, po edhe me Shqipërinë dhe Maqedoninë këtë drejtim, nga se ne kontaktojmë të gjithë biznesmenët të gjitha trojeve. Vizite e sotshme e Ministrit të Financave, Zotit Hoti, ishte mjaft e pranueshme këtu, me një paraqitje profesionale, qeveritare, për vletat me vlerë, për diasporën që ka emitu dhe do të emitoj qeveria e Kosovës.
si form, si aset i rëndësishëm për për ata biznesmen ose individ veçantë që dëshirojnë të blejnë letra me vlerë, të cilat u shpjeguan shumë mirë, të cilat unë e pashë se kanë qenë të kënaqur edhe rreti bizneseve të bimin të cilën e ka organizuar, një të bim që e vlenë për ta shpjegu edhe ma mirë rëndësin e investimit të diasporës në brenda vendit edhe përmes kësaj forme, të vlerës të letrave me vlerë, gjë që si garancion për to është drejt për drejt qeveria Kosovës, edhe praktikisht interesi është mjaft i favorshëm, është mjaft i prekshëm për ata cilët lejnë letra me vlerë, bonët për diasporën që posullë. Kjo është projekt edhe qeveritar, na imi ambasadë dhe imi përfacu si të shtetit Kosovës këtu, dhe se me rritën e biznesëve këtu kemi gjithashtu një memorandum bashkëpunimi të mjaft mirë, po natyrisht se na jemi përfaqësues të shtetit këtu dhe jemi të interesuar që mërgjimtarët tanë të suksesshëm të kenë mundësi reale dhe kanë mundësi reale që të investojnë për vetë vetën edhe në këtë formë për mes vlerës të letrave me vlerë që i ndimon në ratë parë atyre që kurse e në këtë rast që blenë bonat, po njëkosisht i ndimon shumë edhe ekonomisë Kosovës edhe shtetit Kosovës, shtetit tonë të përbashkët që praktikisht ne do të afuqizojmë për mes investimit të tila edhe kjo është investim shumë i mirë i diasporës. Ky ishte një nga katë takimet e radhës që bënë mërgatën të ndijet mirë, po urojmë që punët që kanë filluar të venë për sëmbari. Neve kemë punuar që 3 vite radhazi dhe kemi arritur mjaft, po nuk jemi të knaqër se ne do të knaqim e vetëm kur të arrim kulmin. Interesimi ka qenë gjithherë, jemi permanent në kontakt me mërgata dhe mërgata është e mrekullueshme, ja që ne nuk po arrim të fokusojmë të gjithë aty ku duhet. Dhe mërgata është ka qenë si gjithmonë në ballë të fortunës dhe nuk ka lëshuar për asnjë qast rrugën të cilën e kem marrë deri sot. Faleminderit, kënaqësia ishte imja dhe sukseset do i shijojmë së bashku. Mas pari përshëndetje të gjithë shiqyesve të mediumit tuaj. Ishte një prezentim i shkëlqyeshëm vizavi reformave që Kosova i bën në rafshin e tërheqjes së investimeve tuaja në rast par investimeve nga diaspora, gjithashtu duke përfshirë edhe reformat në përgjithësi ekonomike dhe financiare. Dhe u dha një mundësi e mirë, një prezentim i mirë për mundësit të cilët i kanë përfaqësuesit e bizniseve nga diaspora, por dhe gjithë përfaqësuesit tjerë shqiptarë në diaspor, që të mund të kursimet e tyre dhe bizniset e tyre të zgjerojnë edhe në Kosovë, në Shqipëri, po edhe në Macedoni dhe Maqedonë në rajon, për shkak se si shdihet rajoni ka nevoj për tërheqjen e investimeve nga diaspora, edhe interesin besoj se dhe diaspora me kushte që ofrohen në Kosovë, Shqipëri, po edhe në Maqedoni, kushte mjaft mira për investime, për biznis, besoj se do të gjej interesin e vetë edhe do të investoj si pas mundësive edhe në Kosovë, duke par parasysh se dhe ta do të kemë përpos anës që është ana e patriotizmit apo dëshirës për të këthyër në atë dhe do të kene dhe interesin ekonomik. Besoj se interesi është reciprok, do me thanë interesin në rast barë është i qeverisë Kosovës, i Kosovës dhe më gjërë i rajonit Shqipërisë, Maqedonisë për të investuar diaspora, për gjithashtu është edhe interesi diasporës, edhe për të këthyër një ditë në atë dhe për të investuar, por edhe për të ndimuar atë dhe unë që të rëket një zhvillim më të madhë ekonomik edhe të jetë më konkurent në tregun evropian edhe në suaza botërore. Faleminderit edhe juve dhe shumë suksesi.
përgjithësi ishte një prezentim gjithë përfshirës i situatës dhe i mundësive për investime në Republikën e Kosovës. Ne e dim që komuniteti shqiptar, gjithësisht diaspora në Zvicër dhe gjithandej Evropës, ka një kontribut të jashtëzakonshëm në zhvillimin e vendit dhe në rrutjen e stabilitetit ekonomik të vendit, sepse shumë e pranishme përmes remitencave, përmes solidaritetit, por edhe përmes investimeve të drejtë për drejta që i bënë në Kosovë, dhe tani janë krijuar mundësit që këto investime të jenë edhe më të mëdha, por unë diasporën kosovare, diasporën shqiptare, nuk e shoh vetëm si resurs financiar, por në radhë të parë si resurs human, që kanë një përvojt jashtëzakonshme, kanë një formim të shumë të mirë dhe kanë tash një përvojt edhe në menaxhim, kanë edhe mjetet financiare, kështu që eksperiencen përvojat e krijuara në Zvicër do të gradualisht të zhvendosen edhe në Kosovë. Tani, Ministria e Financave, me mundësin që ka ofru përmes bonave, gjithësisht letrave me vlerë, ka kriju një mundësi që diaspora të krijoj një lidhje të re me adheun, sepse sa i mbajnë mjetet e tyre të depozituara në banka në për Evropë, mund të deponojnë mjetet në qeveri, gjithësisht në, sepse risku, gjithësisht rreziku ne kanë 0%, rreziku është i garantuar 100%, fitimi nuk është shumë i madhë, por është krenaria sepse me këtë formë i ndihmojnë zhvillimit të vendit dhe krijojnë një lidhje permanente të tyre me adhëm, gjë që është intencja për ardhshme e diasporës sonë. Që rjeti i bizneseve këtu në Zvicër ka bërë një punë shumë të madhe, falë edhe për krahasi Ministrisë së Diasporës në këtë aspekt, dhe vërtet edhe kësaj radhe, si që ka bërë me aktivitetet të më hershme, bëri një promovim shumë të mirë të një pune, të një aktivitetit të qeverisë që kësaj radhe janë bonët për Diasporën, të cilat në vërtet janë për Diasporën, por janë për të gjithë bashkëdhetarët, po dhe ata në Kosovë, të cilët kanë mundësi të investojnë në Kosovë, po kësaj radhe duke ndihmuar adheun e tyre. Këto bonë për ne janë shumë të rëndësishme që do kuptojmë si mund të ndihmohet adheun në këtë mënyrë, duke mos investuar vetëm në blerje privatisht, në gjëra të ndryshme, por duke i dërguar parat tona në Kosovë, duke vlerë vlera, do të thotë letra me vlerë, bonot të tilla, dhe nga jo të fitojmë një përfindje legale e cila ndihmon edhe zhvillueshmërinë e shtetit të Kosovës. Kjo për mua është e rëndësishme që të kuptohet nga bashkëdhetarët dhe nga gjithë ata që dojnë të investojnë në Kosovë, dhe është mënyra më e mirë që të ndihmojmë ngritjen në këmbë të shtetit tonë, të Kosovës. Për mua qeveritë vinë e shkojnë me rëndësi shteti Kosovës. Duhet ta ndihmojmë se ja kemi borxh. Po mendoj këtu mërgimi jena mësu që mos flasim shumë e punoj ma shumë, këtu që mendoj që vërtet, nëse dojmë të animojmë, atë dhe unë tonë, kjo është një formë e mirë, do të bëjmë këte. Faleminderit shumë suksesi e syrit blu, dëshiroj që të jeni një sy i përgjithshëm për tërë botën. Faleminderit shumë. Shikues të radio televizionit Syri Blu, për shëndetje për ju kudo që jeni. Në rrjedhën e këtij emisioni do të vazhdojmë me rrjetin e bizneseve nga data e 26 majit që u mbajt në vend të Zvicrës. Këtu kemi prezent edhe kryetarin, zotin Naser, dhe sekretarin, zotin Skender. Ju dëshiroj këtynve të dyve mirë se ardhje këtu në radio televizionit Syri Blu, mirë se keni ardhë. Faleminderit që e pranuat ftesën dhe të vazhdojmë emisionin, të përfundojmë aty ku duhet. Zotin Naser, ju lutëm në thuni sa jeni të kënaqën me do thot takimin që ishte 26 majt në Bern, ku ishte prezent edhe Ministri Hoti nga Kosova, po edhe ambasadorët si nga Shqipëria, Kosova, dhe një numër i madh i biznesve këtu në Zvicër që ishin prezent. Faleminderit shumë për ftesën. Unë vi hera dytë, po më duket as i shtëpijën tonë, edhe ashtu po ndihemi, ashtu do duhet patjetër të jemi. Kthehemi pyetjes suaj,
në vazhdim të aktiviteteve tona të cilat kemi marrën me kryesin, vërtet kemi qenë shumë të kënaqëm për arsye edhe vetë se po theksohet që ishte një numër i konsiderueshëm, një numër shumë i madh i bizneseve, rrjetit të biznesit shqiptar në Zvicër, edhe të tjerëve. Mashtia e këtij dobimi ishte se kishim edhe ministrin e financave, zotin Hoti, dhe përfaqësues ministrisë të diasporës, si çdo herë, ishin tre ambasadorë, ishte një kënaqësi shumë e madhe tre ambasadorë shqiptar. Po, edhe nga Maqedonia ishte vërtet. Po, Maqedonisë ushtruesi i detyrës, po unë e konsideroj si ambasador, jetën gjallë dhe ambasadori i Republikës Kosovës, apo ushtruesi i detyrës zoti Gjemajli, edhe të tjerë të cilët vërtet kemi qenë shumë të kënaqur. Menduam që mesazhin e quam në vend të duhur, për arsye se është një në vazhdim tonë të aktiviteteve që e kemi pasur dhe në plan programin për 2016, kemi dëshiruar që rrjeteve të biznesave shqiptare në Zvicër që kemi kontaktuar në vazhdim tonë të aktiviteteve, shtrirën tonë të aktiviteteve në përmbledhjet tona, atë që kemi biseduar me bizneset, që përqojmë direkt fjallën nga qeveria Republikës Kosovës, që me gjithatë, në kohën e fundit është ka bërë një punë jashtëzakonisht e madhe për diasporën dhe për në përgjithësi për njerëz të cilët dojnë që të investojnë. Në mesazhet, në fjallën hyrëse të cilën vërtet ministri shpjegimet e tyre, Besa Arota potencoj se ishte edhe përfaqësues i departamentit për thesarit, për letrat me vlerë apo bonët të cilët, dhe ishte e poenta kryesore edhe e tubimit të cilën e kemi organizuar. Besoj që kanë qenë të kënaqur, se u përqeu një mesazh direkt se më në fund është marrë me seriozitet puna e jonë, të cilën vërtet e bëjmë për çdo ditë që të investojmë në Kosovë, dhe në kohën e fundit jenë ka krijuar kushte të volitshme, dhe u pa mirë që pako bëtë që e ceku kë ministri financave, pastaj ishin bonat me vlerë, me të vërtet ishte në mesazh shumë i mirë, jashtë zakonisht shumë i mirë, për arsye se për herë të parë po pritet diçka, po bëhet nga qeveria dhe kësaj rrade, nuk ishin ardhur me kërku diçka, po me dhonë diçka nga vetja, ishte impresionuese. Dhe të ndëgjojmë edhe sekretarin zotin Skender Thaçi, ju kishit edhe takime, apo në fakt ju angazhimi ishte në kokën e juve kampanë atë ditë. Sa ishit ju të kënaqën me ardhjën e këtyreve personave, sidomos njerëzve cilët ja vlenë nga Kosova, po njerit edhe ambasadorit, po edhe biznismenet shqiptar? Më falem derit për ftesë, kam derit dhe knajsin që namet rjetit, namet të kryesis dhe namet të impresionat, ju falendroj për zëmësisht juve, ndërruar zëtë Rejtësajiti, për mështetjen dhe për krajnë gjitha aktivitetet të rjetit biznesi shqiptar në Zvicër. Ashtu si që potencioj dhe kryetari rjetë biznesi shqiptar, zotri Nasr Mustafa, për punën dhe kontribut në rjetë biznesi ka shi institucioneve shtetërorë të cilat i kemi në vendlindje, mu nësëm një otë do elemente shtesë të ishtoj, përveç ato të cilë e potencioj e zotri Mustafa. Rëndësia dhe potencial rëndësia këti eventit ishte shumë me rëndësi për biznesi shqiptar në Zvicër, pasi që për herë të parë në historinë e mërgatës shqiptare, organizohet, bëhet respektivisht promovimi i letra me vlerë në Zvicër. Pra, Zvicra ishte pra një kuqiri i parë që për herë të parë në historinë e mërgatës është bërë promovimi në primjer pra institucioneve shtetërore, pra këtu shrihet partneriteti dhe bashkëpunimit e cilet ka rjeti biznesi shqiptar me instanca shtetërore të Kosovës. Pra, për neve ishte një knajsi e veçantë që
që të informojmë për së afrimi, dhe më thonë, në përmjet e Zotri Hotit, dhe thotë pra Ministrit e Financave, dhe ashtu si që potencijë dhe kryetari Mustafa, ishte edhe profesusi i thesarit të Republikës së Kosovës, natërisht një knajsie veçantë ishte që në këtë event morën pjesë profesus të gjitha ambasadave shqiptare, pra po flasë të viseve shqiptare, ku i kemi neve, pra të Shqipërisë, Kosovës dhe Maqedonisë. Dhe natërisht si zakonisht edhe Ministria Diasporës të cilën gjithmonë është mbështetëse edhe për krah eventet dhe gjithë organizimet të cilat të merë rjeti biznesit. Por edhe ju si që patë se ishet do të të në ngjarje në aktivitet të këti eventit, pjesëmarja ishte natërisht me masovike dhe ishin shumë të interesuar bizneset që të njenit përse afrimi dhe të informohen për vlerën dhe rëndësin e vleta me vlerë respektivisht të bonave për diasporën. Zotë Mustafa, ju rjeti i bizneseve në fakt si një ur lidhëse mes vendlindjes Kosovës dhe Zvicrës, kemi fjallin në këtë moment. Qka ju ofroni me bonot biznesmenve këtu në Zvicrë? Rjeti i biznesit shqiptar në Zvicrë, ne kemi potencuar në për gjitha intervista tjera se roli ynë është që kemi një ambrell e gjitha bizneseve tjera dhe me një fjallë gjitha këto bizneset që kena është një pasuri me të vërtetet dhe thash edhe në fjallën hyrse se kemi mbi 10.000 bizneset që kënë shqiptarët që odheqen është me të vërtet një mrekulli dhe e veçanta e rjeti biznes shqiptarë është që se si të unifikohemi dhe zbashko e kjo është poenta kryesore jona që të lujmë atë rolin ndërmjesu si edhe në Zvicër të jemi të fuqizu, të njihme me zveti, të bashkëpune me zveti, pas taj me këtë fuqizim, të cërën e keme në Zvicër, njëret të shkojmë për shambëllon në Kosovë, që edhe atjet i shqyqojmë biznesat dhe të bashkëpunojmë biznesat me zveti. Unë e duhet t'ju ndërprej vetëm se një moment këto. Që ashtja, po vetë, pytja ju, të cërët më cekët, më rashtru të bonat me vlerë. Të bonat me vlerë është diqka, si dhe thadhe ne deshtëm për herë parë të promovojmë në diaspor, që ka shumë një rol të madhë. Ashtë një rol shumë i madhë për arsye se ne i shohmi gjërat, për shamull, sistemi bankar në Kosovë disi është pak i brisht në këtë drejtim dhe keme dhe prej njerëzetarë të cilë kanë investua, po kanë parat e tyre në përbanka, kanë pas edhe jo sjellë edhe të mira, mujtë të thamë se është boni me vlerë është një garantë që shteti për herë të parë të garantën, me thonën këtë kapital, edhe është shumë është interesant se mund të çdo kush nga ne, edhe ai që ka një biznis vogël, po ai që ka biznisin e madh, me një fjalë për herë të parë shteti të garantën, është një parë e garantuar, është një investim shumë i qëllum. Edhe ne ju sugjerojmë rjetëve, gjithve dhe ata të cilët nuk kanë biznese, që është shumë e mirë, që të blejt a i bon me vlerë, sa i bon me vlerë, është pare e rrujtë. Zotit Thaci, kryetari Nazër Mustafa spjegoj disa gjane, une për informim vetëm se të shikuesve, në cilin adres munden biznismenet shqiptarë drejtohen të kjo, a keni vefaqen ku me siguri e keni edhe ati të sjaru me gjanat pak për mësë afërmi për një biznismen shqiptar këtu në Zvicër? Po, naturisht, si gjithë organizatë, po rjetë i biznesë është pak me i vequm në kashi asacioneve tjera. Neve kemi strukturën tonë organizative, kemi naturisht platformën, kemi edhe faqin internetit, përndryshë quët Albanian Business Network.ch dhe aty mund të drejtojnë në thotë kryesis edhe personin kontaktus aty të cilin është në faqin e rjetit dhe natërështë do të ketë edhe përgjegje adekate të pyetjes e tyre. Do thotë, mërgjimtarët apo biznismenet këtu në Zvicër mund të drejtojnë ve faqe, po a keni edhe numër kontaktit telefonit cilë tjena ta? Faqa jo në është e përpilu me shumë një profesionale, është mënyrë shumë pragmatike dhe shumë e kapshme për gjithë. Janë kontakte si në gjitha faqet e internetit,
Nëse shkon aty në faqen e internetin Albanian Business Network, në pjesën e rubrikën e fundit janë kontaktet, aty mund të klikojnë, andaj kanë ose të përcjellin mesazhin e tyre në formë elektronike, ose me është telefoni kontaktues. Është kontakti aty, apo? Telefoni kontaktues, dhe me thonë, ne kemi gjitha mënyrat e komunikimet, vetëm është dëshia voneti i bizneseve që të aprovojnë bizneset e tyre, dhe natyrisht ne do t'i krijojmë mundësi dhe kushte që në përmjet instanca shtetërore dhe me partnerët të cilët i kemi, ata t'i fuqizojmë dhe t'i arrim dhe qëllimet të tyre, do të të kashin interesave të bizneseve të tyre. Do të qëllimi është i këti rjeti biznesit, lidhet biznesi i Kosovës me Zvicër dhe... Në Sjeltës. Po qëllimi është që rjeti biznes shqiptar në Zvicër që potencuar pak ma lartë që të jemë si një lloj urlidhëse, të jemi një ambrell për një urlidhëse, që në Zvicër të jemi një urlidhëse me zvete, të bashkëpunojmë me zvete, njoftohemi me zvete, të fuqizohemi me zvete, edhe pastaj me këtë fuqizim të abartë me rëdhën në Kosovë, dhe atje të njoftohemi me biznese dhe fillojmë të fuqizohemi edhe atje dhe të krijojmë një klimë bërët biznes, apo një politikë tretë bërët biznes, për shembull, në grupe, që deri më tash po mungon, dhe me thonë edhe në Zvicër dhe në Kosovë, dhe Ana Sjeltas mendojmë që të jemi edhe ajo dera kryesore hapjes të gjitha produkteve të cilat jonë në Kosovë, për shembull të i bartme të ju kryojmë kushte që të i plasojmë në Zvicër dhe në Evropë. Kërse po qëllimi kryesor. Po, Zoti Mustafa, një shembull firmë kosovare e cila donë të konkurojmë në një produkt vetin atje në Kosovë, ku duhet të paraqitet ajo, këtu të kjo në Zvicër, apo keni edhe vendin caktum atje në Kosovë? Ne tashtë tani do mundohemi sigurisht do të kemi edhe zyrën tonë në Prishtinë, dhe dhe tjetë zyra ndërlidhëse e cila do të nëj lejson punë të jashtëzakonisht këtë drejtim, dhe pastaj në plan programin tonë për 2016 ne kemi në plan që rjeti biznes shqiptar të kontakton edhe me bizneset në Kosovë, edhe të shqyqojmë të gjitha ato biznes, apo të kontaktojna edhe me odat ekonomike, për shumë të cilët jenë edhe gjitha ato të cilët mirën ato institucione me qartë ekonomike, edhe kontaktojmë me të gjitha ato bizneset të cilët i plësojnë kushtet, edhe shqyqojmë se qka mujna, apo cilat e në prioritetore, për shumë të bimë në Zvicër. Dhe të dhe qëllimi ju në është si ur lidhëse, aty do të qëndrojmë dhe do të shqyqojna qka do të mujna me bon për shumë për ato produkte të cilat vërtet kanë nevoj edhe plasmoni ty një mungon për medalën në Evropë. Ta është e kemi edhe pak edhe më letë pasi që veç edhe mesaja në i ka lecu shumë gjëra, pas taj tash përshqivet kjarë se gjërat po vinë në kohin e duor, për shumë edhe liberalizimi i vizave, dhe të kemi shumë malia, shumë malet dhe të kemi si rjeti i biznes shqiptar të bashkëpunoj në përshamë e bizneset në Kosovë. Dhe thamë sinqeresht, unë zbashkë dhe me sekretarën dhe me kryesien që 3 vite që jemi në rjetë e biznes shqiptar dhe kem kontaktuar me bizneset të sërët jo në Kosovë, dhe duhet i jekme ato paragjykime se në Kosovë, në Shqipëri, në Maqedonia, apo ku janë shqiptarë vise që nuk ka biznesi që i plëtsojnë kushtet. Ju tha me sinceritetet matë madhe, përgjësien matë madhe, jemi fasionu se ka biznesi që ja të e kalonë dhe Zvicrës. Ka biznesi që me parametrat evropiane vërtet. Vetëm tashtë neve na nevojitët kjo angazhim. E thamë dhe njerë, koha punëm për shqiptarë, por ne tashtë në varës e si e shfrizojnë. Shikues të ndëruar, dhe të ndëllidhemi pikrisht po me të njëjtën pytje edhe Zotin tha që të shopë ka me siguri dishka për plëcu. Po, naturisht, dhe është dhe pak dhe një element ashtu që është me rëndësi me qaj përket të pytjes ju, po pikrisht ajo pytjen që e bëtë që në rjeti biznesi shqiptar ka edhe maherë si po të nësova, ka marveshë bashkëpunim me odin ekonomike të Kosovës, me odin ekonomike Amerikane, me tashkem, do të atë nëshku marveshë me bashkëpunimit, me mërëndon bashkëpunimit me odin ekonomike Gjermanë në Kosovare, me UNDP-in, me USAID-in, Ministrinë e Diasporës, naturisht është veç edhe pjesë punës të bashkëpunimit, me Ministrinë e Tregtisë, dhe prezenca fundit që është edhe Ministria e Financave. Pra pikrisht, për të përgjigje pyetjes sajnë dhe fuqizuar, me thonë këtë pyetje, naturisht edhe interesin e biznesës shqiptarë, dhe se të janë në Zvicër, pra kanalizohen në përmjet rjetët biznesës se janë matë fuqishëm,
dhe mund të zhvillojnë edhe aktivitetin e tyre poshtë atje për të pasur më lehtë. Ne kemi këtu në Zvicër edhe disa firma nga Kosova cilët konkurojnë vetëm se në tregun zvicran. Okay, ne kemi dhantarën e kryesisë për shkakun që bën e ka produkte për shkakun birrën e pesë, dhe është e plasuar nga për të gjitha vendet, në shitje dhe ka një plasman jashtëzakonisht mirë. Kemi materialin për shkakun ndërtimor. Ne kemi për shkakun Lika kompania, po holding është i një antarit tjetër që është në kompanien, edhe në kompanien time që i marë materialin ndërtimor nga Kosova dhe asë njerë nuk kemi asë një problem. Kemi për shkakun kuzhinat të cilët i marëm i atje, edhe shumë është interesant. Shkakun këtu një kuzhin e dim se sa kushton, çfarë profiti dhe më thonë është edhe për një firmë. Vonë gjërat të cilat vërtet i kemi pas ato paragjykime se produktet, materiali i Kosovës nuk i plëson kushtet, duhet mi hjek ato. Ne duhet jemi ata të cilat vërtet për herë të parë të them këtë paragjykim dhe ne duhet jemi ata sa ma shumë që për shkakun të kontaktojmë edhe të bim ato produkte. Se sa ma shumë të bim ato produkte, kemi vërtetu se vërtet kemi produkte të mire dhe i plësojnë kushtet. Por ka edhe për tyre të cilat vërtet nuk i plësën kushtet, pa ata që nuk i plësën kushtet, ne i sugjerojmë që të investojnë më shumë në këtë drejtim, nëse dëshirojnë, për shembull, që të plasojnë në Zvicër. Zvicra ka rregulla strikte. Zoti Taçi, ju lutem na thoni një biznesmen nga Zvicra, është interesuar edhe ai të investojë diçka në Kosovë atje të bëjë prodhim vendor nga Kosova dhe pastaj ta sjell këtu në Zvicër? Po, ka natyrisht të biznes edhe biznesmen. Do thotë, unë kom fjallën për këtë ndërlidhjen edhe biznesmenet cilët jetojnë këtu në Zvicër dhe dojnë të investojnë atje në Kosovë. Dhe kanë investu, po. Po, do thotë jetë ajo, edhe investimin në Kosovë është një e mirë, po e dyta e mirë është prapë konkuron të tregun zvicran. Me produktin, po, pikrish me produktin e njëjtë, do thotë, një e mirë e dy anshme edhe sa i përket qeverisë. Ka kësi rastë, zoti Taçi? Apo interesim ka si rastin edhe në eventin e fundit, pra nëse 6 majnë të cilë e potencuat dhe ma heret, ishte edhe një kompani zvicran aty, zote Ram Sajer, cili shprej vullnetin dhe gatishmërin, mësa më kujtohet e këne edhe në intervju në juve, ka shprej dhe vullnetin dhe gatishmërin që të jetë pjesë e rjetit, dhe ka shi rjeta, apo në përmjet rjetit, ma thjesht me dhanë të jetë pjesë e prodhimeve të apo produktit të cilin, me ndonë që ta zhvillon aktivitetin e ti edhe ta shtrim pra dhe në Kosovë. Une i kisha këtë pytje, sa i përket vetëm se takimit 26 majit. Keni edhe diçka për të shtu për të kaluen një temë pak më ndryshe? Në deshtë ata repetësoj edhe këte se mesaje që përqu të rjeti biznes shqiptar, të rjeti jynë, ishte shumë i kjarë edhe ishte jashtëzakonisht i mirë, me atët të cilët komunikova me antarët e rjetit në aperitiv, që patëm undan të gjithë të knaqër, për arsye se ato mledhe që kemi pas me rjetin zbashku, të gjithë ato të cilët ne imi mundur të spjegojmë, për herë të parë, ndëgjun nga njerës kompetensi, shmi ministri për shamë dhe hoti, dhe përfaqësues e ministrisë e diasporës, se në Kosovë, po punohet në aspektin ligjor, infrastrukturën ligjore, në klimën të bërit biznis, dhe vërtet, të gjitha ta cësirët ishin prezent, kishën dëshirë që pas një kohë të konsultohen me ne, edhe të fillojnë, bojnë diçka me qashtjen si që ujnë bisedu me ta, dëshirë aty në që tani e kanë malet që të investojnë. Dhe kure thëmë këte kanë malet për arsye se ne kemi hasur në afaristat të cilët kanë investu në Kosovë më herët, para se me qenë antarë të rjetë të biznis shqiptarë, dhe është absurde që kanë hasur në loj njerës të cilët i kanë provoku dhe ndoshta edhe ju kanë lyjë, për ndoshta edhe gjëra të shambull e ato përqindjet, kurse tani në përmjet rjetit biznisë shqiptarë garantohen të gjithë, se nuk ka ma si lojmësiti
dhe ne si rjet i biznisë shqiptari garantojmë të gjitha farista të cilët dojnë të investojnë se rjet i biznisë shqiptar është një rjet që i garanton edhe për byrokracien e cila ka qenë dhere më tash nuk do të ketë ma byrokraci, dokumentacioni për 24 orë do t'i vjenë në dorë, pastaj të gjitha ato vështërsi që i kanë pasën, ato dyrë që nuk kanë ditë të trokasin, do t'jemi ne aja dera kryesore që do t'ja mundsojna ati personi që vërtet t'u investon. Dhe kanë investu edhe në përmjet neve, kemi raste në përmjet antarve tonë të rjetët dhe nda shumë të knaqër. Vetëm sincerisht, javlen se kanë ndryshu çdo gjë, dhe nuk është më ajo situata e cila ka qenë i falloj mjegule, por tash gjërat janë definu dhe sot kem nevoj për njerës për shambull të tilë që dojnë me investu, për arsye se unë e thamë për satën herë për sëriti, se nëse unë, ne, nëse nuk investojmë, si do të kem mundësi mi thoni miku të në zisran e a investo. Pa i pari këtë do të bërë një pyjtje, po ti si afarista ke investu. Jo. Andaj, ne do t'jemi ata të part të cilët do t'a hapë një rrugën të thejmë para gjykimet edhe t'ju thejmë edhe të tjerve. Unë, thamë sincerisht për 3 vite që jem në rjetën e biznesit shqiptar, nuk kemi shku të bëjmë mediatike, ku të adion që edhe t'jemi atë shumë të knashur, por ka investime edhe nga rjetë i biznisë shqiptarë, edhe sinqerisht rezultatët do t'i shohim pak ma vonë. Zoti Mustafa, na si televizion ju këmi për cjellën, do thotë mund themi, ndoshta jo nga fillimi, po kemi qenë në kontakt të regullt me ju, dhe gjithmonë jemi befasue, do thotë me korekcin dhe punën cilën ju e kryni këto në Zvicër. Zoti Thaçi, cili është ajo mënyra më e sigurt dhe më e drejt për një investitor nga Zvicra për të investu në Kosovë? Duhet drejtohet tek ju pikrisht dhe qka dhe t'ju prosit një ju këta biznesmen që të dojnë me bo investime atje tek ne? Do të e kom fjallem përmes rjetit të bizneseve këtu në Zvicër. Faleminderit për pyetje. Për nëse donë, biznesi apo personi, biznesmeni cili jeton në Zvicër është interesuar që të aktivitetin e ti të ashtri edhe në vendlindje, qoftë në Kosovë, Maqedonia apo Shqipëri, nëse do me kanalizu dhe me dhonë karakter shtetëror dhe me fuqizu dhe si biznes, atër kishtë me qenë e udhës që në përmjet rjetët biznesit të ta fuqizon idejnë tina, aktivitetin ti të ashtri pra në vendlindje. Neve i sigurojmë për infrastrukturë, pra ligjore, në bashkëpunim pra me ato partneret të cilit e potencova ma heret, por ne, për thëmë me përgjësine, edhe kemi pasu një takime, kemi edhe një antari, cilë është edhe doktor shkenca, edhe miret me idejnë, zbulimin e ideve, edhe ata njërës të cilit janë të interesuma, po kanë potencial financiar, dëshrojnë që potencialit të financiar të shëndrojnë poshtë atje, kemi edhe njërës të cilit janë pjesë rjetit të biznesit, që kanë doktoru këtu pra në Zvicër, e kemi edhe një antarë është quhet Lumnia Ademi, dua ta falënderoj në emër të rjetit, edhe në përmjet kryesisë natyrisht, edhe në përmjet rjetë biznesi, bashkëpunim me zotri Ademin, që t'i konkretizojmë apo potencialin e ty financiarët e cilën e kanë, pra ta shëndrojmë në biznes. Pra jënë mundësi qovë në aspektin institucional, në përmjet rjetë biznesit, apo nëse kanë mundësi financiare në përmjet personët e cilën e potencovë dhe maheret, pra që të fuqizohet, ma thjesht të arrim qëllimin për ata dhe që ka jemi thirur. Që ka mendon rrëth disa shoqatave cilë ti kanë keqë përdorën dhe tani është ardhëmërie gjithë mërgjimtarve për mes rjetit të bizneseve të bëjnë investimet si në Kosovë, po ashtu dhe në Zvicër. Është kjo ajo rruga më e afërt dhe më e sigurt ku endin një qytetar apo një bashkëadhetar këtu në Zvicër, Zoti Thaçi? Sa përket asociacioneve apo shoqatave të ndryshme të cilat veprojnë dhe kooperojnë këtu në Zvicër, është çështje e tyre si kooperojnë dhe menaxhojnë institucionet të cilin janë deklaruar, por rjetë i biznesit shqiptar në Zvicër me përkushtimin më të madh të mundshme dhe në një sa më vëllazërore, në një sa më të mundshme kohën e investimin dhe energjin ka
shfrytzuar dhe ka punuar për interes të Komitetit Shqiptar në Zvicër, vetëm neve si komunitet të fuqizohemi qoftë në aspektin financiar, por edhe në atë intelektual. Ne, sa për simbolika, për muj me thënë me përgjësi, dhe të antarësia, për të qenë një antar i rjetë i biznesit shqiptar, neve kemi 100 franga. 100 franga, s'te në komend, pra, s'kam në qka të shtoj e rrëtë kësaj qeshët. Në aspekt institucional, do të rjetë i biznesit, ashtu si që potencu më dhe maherët, do të ka karakter shtetëror, është nivel cilin randitet në instanca shtetërore, dhe është të mështetë dhe përkrahar nga qeveritë ndryshme. Ma heret e thash, më vjek prapë e potencial dhe heret, janë dy mundësi, ose ka kapitalin e vetë, ka kapitalin e vetë dhe donë me kanalizu një institucionale me investu në Kosovë, ose ka kapitalin dhe mungon ideja, lirisht të vjen se neve kemi dhe personin të cilin e potencova, pra doktor shkenca është, doktor shkenca vë kimike, i cili aj prodhon pra ideja për nën për personit të cini ka potencialin financiar të grumbulluar, por ka të atil që i mungon edhe ideja. Kështu që dhe me thonë mundësia ju jepet shqiptarve dhe bizneseve, ku do që janë dhe veprojnë me aktivitetet e tyre në Zvicër, të kyqin rjetit e biznesit, në përmjet rjetit e biznesit aj, ne apër në mënyrën A, pra në përmjet institucionit, edhe pra në mënyrën B, që veç e deponon lekun, kontaktu me personin përkatës, edhe aj do të tja kompleton biznesin e ati pe as dheri në zhë. Po ndërlidhe me këto pyetje në ju, pak ma erat edhe sekretari pak ma erat. Adi, me qëllimi bëj këto pyetje që opinionit tjenë sa ma afer do të rjedhe ku rjeti biznesëve i zhvillon këtu në Zvicër. Në realitet në themelim, kur kemi qenë në unë edhe me sekretarën, se ideator është sekretarës Këndër Thaqi, në bashkëpunim me mu, kur kemi fillu këtë ide, kemi pas probleme kësaj natyre, ju që e cekat. Pikrisht, pa. Dhe thamë të drejten, kanë pas gjabë të drejt, kësirë se këtë popull e kanë shfrytzuar, thuj edhe drejt që i mallkuar, por asë njerë këtë popull nuk e gjenëzu, dhe thamë sinqerisht, në kontekstin kohor, jalon, këtë diaspor ka mojt, ka frimzuon, ka dhonë jetë në Kosovë. Dhe tani, gjdo e shëqat, gjdo individ, në tjetë në ndërgjegjën e tyre, që kanë bërë dhe kanë bërë, por nuk ka sen më të shajtë, se me qeni sinqen. Nuk ka sen më të shajtë, se me punu për adhëmë për vendin tanë. Nuk ka sen më të shajtë, që punën për shëshnijën edhe për e vedison, të tjertë i videson, për një të mirë të përgjithshme. Po e të ajo në qëlimi jonë për atë gjërat të cilat i ceka pak më erë, është edhe kjo. Njëherë të vedisomi se pa një Kosovë të fort, asë njerë nësë në zëmëmëndit qëndru të fort, pa një vendlindje të fort, asë njerë së mujna me qëndru të fort. Pastaj, kjo është, ajo po e të për herë të parë, rjeti biznit shqiptar, organizohet në mënyrë më profesionale, me një shumë kompetent dhe profesional, dhe jem ka apmi nga vetë vetja, të gjithë këto orë, mënyrë vullnetare, gjithë këtë energji, mënyrë vullnetare, por një të mirë të përbashtë, por një të mirë që të kërkë për herë të parë në Zvicër, apo në diasporë, të kryohet një klimë të bërit biznes dhe një politikë, tjetër që kemi pasë dhere më tashë, të mësojmë, të besojmë dhe një i tjetët, të punojmë një grupe dhe me këtë grupe të fillojmë të fuqizohemi një të një gjatë të shkojmë edhe në Kosovë edhe atje në Shqipëri, në Maqedoni edhe në vend aty ku i kemi vend, ku i kemi shqiptarë. Kjo është edhe pojenë të edhe rjetë i biznes shqiptarë. Kjo është aji mesaj, ju që pak mërë dhe zekë. Unë apeloj prapë, thamë, në bazë asaj që në përtubime ndëgjoj, rjetët, ndëgjoj njerës dhe se marim pjesë, në urojnë, në falimderojnë, se shije sinceriteti, kemë dalë me dhonë dhe jo me marë, dhe apeloj sot, për në televizor që uaj, që në të bashkan gjithën, ne në të torë rjeti biznis shqiptar në Zvicër, organizonë zjedhe të reja, 3 vjetë, e diçka e kemi bërë, dhe kërkojmë
njerëz të cilët kanë potencial, njerëz që kanë dije, kanë elan dhe mund të kontribuojnë në 8 orë në bashkë do të na bashkangjiten me një kryesi të re të formojmë, të themelojmë një institucion. Për mua është i shenjtë institucioni, sepse ky rrjet vërtet kështu të bashkuar me këtë interesim që i kem vërtet ka me kontribu dhe ka me dhënë rezultate dhe frytet vetëm janë kashije. Këto ishin disa pyetje që unë i kisha para përgatitën për do të thotë 26 majin. Ishin disa gjana ku dojshë unë të sqaroj për publikun, ku ata na shiqojnë. Unë para se të përfundoj këtë mision, ne do të komi me siguri edhe misioneve tjera, do të bisedojmë edhe për zgjedhjet e rrjetit të bizneseve në muajin tetor. Pyetja është, çka i porosit zoti Thaçi teleshikuesit apo biznesmenët këtu në Zvicër që ti bashkangjiten rrjetit të bizneseve? Në përmjet televizorit Cyri Blu dhe shikues të televizorit Cyri Blu dhe gjithë komunitetin shqiptar në Zvicër, në veçanti të bizneseve, kërkojnë nga ata që të bashkangjiten rrjetin e bizneset, së është interes i tyre, nësa ata janë të interesuar të afërqizojnë biznesin e tyre, mundësia ma mirë dhe ma drejt për drejt është që të kanalizojnë e përmjet rrjetit e biznesit shqiptar në Zvicër. Ma herë të potencova punën e faqës tonë, pra faqa jonë tjere www.albanianbusinessnetwork.ca, ato janë kontakte tona dhe në primet kontakte tona mandej ne i kontaktojmë dhe i kanalizojmë gjitha kërkesat e bizneseve shqiptare. Pra edhe një herë, dy mundësi janë, nëse ka potencial edhe ide mundet të investonë, nëse nuk e ka potencial, nëse ka idejnë, ne e kemi edhe idejnë, pra, në përmjet personit adekuat. Faleminderit juve për kohën, faleminderit për aktivitetin tuaj të cilin ja kushtoni në veçantirit biznesit shqiptar në Zvicër, faleminderit zotri Saiti dhe gjithë stafi tuaj organizativ. Shumë faleminderit zoti Thaçi. Zoti Mustafa, do thotë ku do të ketë ai fundin e fillimit me juve? Apo do të lidh më shumë një rjet Kosovë Zvicër? Me bashkimin e rjetit të biznesit shqiptar, vërtet, çdo kush dhe të gjenë interesin e vetë. Unë theksova pak më herët. Kem fillu me bashkëpunu me Zvicër dhe jam frytet me Zvicër. Është knasi shumë e madhe, për shambull që me një rjetin tonë, me bashkëpunu për shambull në prekantone, 5-6 firma, 7-8 firma shqiptare. E kjo është ajo, ajo poen të ajo dhe fuqizimi, se si cila firma, si cili afarist e gjen veten, por jo si individ, por e gjen në bashkësi për të forcu dhe më fuqizu. Në këtë një mëjna me fuqizu dhe poen të ajo nërë që ti fuqizojna të gjitha ta të cilat nuk kanë mundësi në mënyrën vetanake, por të përbashku, të fuqizomi dhe besoj se gjithë njeni që bashkan gjithet ka me gjithën atë fitimin e vetë dhe pa me dyshje që i ka me qeni knaqër. Zoti Mustafa, une ju faleminderit shumë për këto fjalë të mira. Më mërmendje se kjo është një apel vërtet shumë i sinqert për gjithë mërgjimtarët. Edhe njerë ju falimdroj nga zemra për pjesëmarjen këtë emision. Dhe tjetë një pasqyrë për gjithë mërgjimtarët. Është një rrugë për gjithë mërgjimtarët shumë e sigurt dhe e afert me vendlinjën atje. Faleminderit edhe një herë për pjesëmarrjen. Faleminderit knasi ishte ju. Faleminderit shumë. Teleshikuesit e televizionit Syri Blu, deri në emisionin e radhës, miru pafshin.